Mi më rama miqë të antena televizion, mi më rama miqë të emisionit Flashback. Sonte, jam i lumë të rëdhik zuar që i kam një miket vjetër, edhe të intervistave për një kosishtë edhe miket tuajën. Kam Merita Smajën, aktore, që të them të shi, kur thash miket dhe me than që është një nga ato njerëzit që respektoj shumë përsej për këtë artit, përsej për këtë teatrit, për performancën edhe një kosishtë edhe, edhe për pisedën. Merita, mirë se vjenë. Përshnetje, mirë se gjitha natyrisht për shëndetin e gjithë teleshikuesit të stacionit tuaj. Po, Të cilët janë të shumtë dhe ndjekin të emision, sepse kuptojnë më tepër edhe njohin njerëzit më mirë. Po, tjetër, është edhe qëllimi, merita e, e, emisionit, është ndërtu në këtë lloj mënyre që në përmjet asaj që unë e konsideroj flashback, një kthim i shpejtë mm -hmm. mbrapa siç është edhe fotografia. Edhe dhe ajo që konsiderohet pas taj biset, jo vetëm për mbi fotografinë, për, për përgjithsi dhe për personin dhe personet e tjerë që kanë lidhje me të. Shqo që i plëcon kushtet për me qenë, i them friendly unë, i them misorë dhe i mirë si emision. E, është, faktikisht është një këthim mrapa, po është histori. Normalisht është histori. është historia e një personi, po historia e një personi përbën dhe historin e, njërzore. Sepse historia njërzore përbën nga personat ndryshëm me historit e tynë që përbën historinë e Historinë <laughs> absolutisht, ke jashtë zakonisht <laughs> e dhe... drejtë, jashtë zakonisht e drejtë. Merita, kur e, morën telefonet dhe komunikun bashkë, pa tjetër qitë, ju jeni... Ja, së, ja, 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 i kam kod kot tash i thon gentleman tash janë shtu shumë <laughs> gentle woman. <laughs> po nëse gentle gentilesa bujaria është ja mbetet përse. Po mbetet për këtë punë. Por ishte e e, e zën punë në, në, prova. Çfar Qër, çfarë proponin kone? në në këtë periudhë ne po me një regjisor italian, mm -hmm. Michele Casarino. Ë mm. -hmm. Kumargjit, është një pjesë komedia del arte me maska. Bëhet për herë të parë në Shqipëri dhe mm ky fat na takoi ne si teatër. Mm. Edhe në fakt nuk është krejt gabim, sepse Shkodra gjithmonë ka qenë lidhur me Italinë, me Qaf. me Venecian, domethënë marrëdhëniet qoftë tregtare, qoftë kulturore janë shumë më të nda, se sa me qytetit të tjera e mendoj se vërtet ishte bukur edhe në qofë se në shojim edhe historinë në karnavaleve edhe të historive të maskave në shkodër është më shumë se gjithë kundë tjetër. Qartë qartë, është tradita Venedika që... Dhe e, ndaj kjo pun është një pun vërtet e bukur, por ne mm. kemi mësu shumë. Kemi mësu shumë sepse është një stil tjetër interpretimi, mm. një mënyrë tjetër e, të bërit të atër, dhe mm. kjo është e bukra pra të mësosh nga regjizorë të ndryshëm. Dhe ky është regjizori katërt i huj, nuk po i them, për po që vjen mm. uh, nga diku tjetër, sepse e fillu me kushtrim Bekteshin, mm. i, që vjen nga Macedonia, po Shqiptar i Macedonis, mm. me vazhdu me Dino... Bektesh mo? <laughs> <laughs> në të rrisht. <laughs> emër njëmi Shqiptar, shu i jemi. Dino Mustafi, që cili edhe mm. i buri jugorin, edhe vërtet ishte një, një eksperiencë tjetër, shumë interesante, vazhdu me Fatos Berishën, uh, që vjen nga Prishtina, mm. dhe tashmo për punojmë me Mikelen mendoj që do tjetë një qëfa që shumë interesante edhe për publikun shkodran, se gjithmonë kur temi për publikun, e shpesh bjëm me shiet tona dhe të publiku, qar, qar. por mendoj që këtu do t'jen shiet të përbashkëta dhe shpesoj që do t'ketë sukses. Êshtë i sigurt këpo, në basë në basë gjatë zhvillimit e misionit do ta prekim prapë të shien <laughs> me disë <laughs> dis, atyre që, që luajnë edhe atyre që shikojnë, por ose publikut të ma mirë po temi. Por pyte tjetër para se të fillojmë ritualin, e, ose kolajet, mm -hmm. e, puna me me regjizorët e huaj, do të them, jo thjesht huaj, po me një regjizor tjetër, jo një Q regjizor. Që nuk është i joni, që nuk është i shkollës. Jo, kupton. Merita e, ka ka problem ngjëherë duhet sistemi i njoftes apo jemi edhe sepse unë nuk e barazoj me një lojësin e, në mekanik, e, që E, ik një inxinjerë, bje fjala, mekanik, të riparime të makine, vjen një tjetër janë pëthuaj njësoj. I kanë tipat e tyre, po pëthuaj njësoj. Mekanika është e njëtë, mm -hmm. matematika luan rolin në saj kërësorë. Në artë kemi të bëjmë me, me sentimente, kemi të bëjmë me subjektivizm. E, keni probleme me, me ndrimin? Ka probleme, sepse qysh me bardhin, ne jemi do më të një të atër që jemi pa regjizor. Pa regjizor, absolutisht. Dhe kjo na ka detyru, sepse nuk kemi një regjizor, se na duhet një regjizor që të ketë maru një shkollë, që të vi, mm. që të ketë një eksperiencë, që ne ta kemi regjizor. Ose të ketë emrin si që kishtë bardhi, normalisht si që do ta aleshe të... Po, po, që nga duhej. Dhe kjar. ne prandaj rita, mm. bashkëpunoj me këta regjizor të tjerë, por ku është vështirësia? ata domethën e njohin trupën edhe nuk e njohin bëjnë audicione por Arman. kështu funksionon gjithë botën ëh mm. sepse regjisorët shëtisin nga një njëri teatër, në teatrin tjetër dhe asnjëherë nuk e njohin domthon kanë parë diçka kanë parë nga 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 ai lojta nga ai teatr i mm. kanë kan parë aktorët por nuk e njohin për ato role që ju duan edhe mm. ka audicione edhe mm. këtu është bërë me audicione jo gjithmonë i bie në te sepse Jarma. me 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 pak gjë, ndoshta e njehtë edhe së njeft. Mm. Por ë deri tani eksperiencat kanë qenë të mira mm. dhe ata kanë me të kënaqur me punën? Mm. Edhe ne. Po. Me që kanë pas shfaqjet sigurisht me Kushtrim Bekteshin edhe me edhe me regjisorët e tjerë. Absolutisht kanë qenë shfaqje. Ai për shembull gjeti një tartuf që gjithmonë i mësoj që një tartuf ne ta shohim në mosh. Qartë, qartë. Ai e kthehu pa. Dhe jo një djalë 23 vjeç. Që sa kishte marrë në shkollën dhe ishte i jashtëzakonshëm. Besport berberi bëri një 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 çfaqe për të qenë i jashtëzakonshëm, guximi i jashtëzakonshëm pa papa. Dhe ai ndroi pasaj gjithë moshat e personazheve mm -hmm. sepse nuk mund të shkonte dhe shoqja do të shkonte prapë në moshë mm -hmm. e... Nëse se dhe ke e... kushtrimi jemi ke, ke, ke po. shqiptari, po me uh, zotrin italian? Jo, Dino ja për shumë, po marrë Dino Mustafi që ishte për para këtë. po, po, po. Dino, dino ne i kishim djekë në disa qfaqe, uh -huh. edhe kemi pa për tushtë gjitha qfaqe të ti që ka dhenë në Tiran, në Shkup, në Podgoric, uh -huh. për me ditë pa ka shumë stilin edhe uh -huh. qfar punë. A i bënë teater politikë. Në fakt të tonë, teater i, i, i i shoqëror të i cili shpëndan mesajë shumë të fuqishme. Absolutisht, pra, absolutisht, absolutisht. A, Dino është një personi cili fut, edhe, edhe jo, jo, thuj e fjallën të e thejnë normal, fut edhe politikën mërë, nga oh. pat diskutim. Ana shoqërorë është, por është një teatër, në nga vjenë rëmë themi politikë, sepse... Dose, jo, nga duket një fjallë këshu, <laughs> sigur është Po më nga që nga nga në të unë sa kuptën duhet gati gati si teatër komunist, po ja nuk janë nisoj. Po jo, ai do të përgjigjet, si do të përgjigjet përgjigje realitetit. Absolutisht. Dhe kur erdhi këtu, duhet të njihem herë edhe më tregoni ç'a ndodh në Shkodër dhe arba. si njerëzit reagojnë. Mori vesh, mori vesh herë si Mori vesh se si jetohet këtu, çfarë mm. mungon, çfarë ndodh, ç'a bëhet, nga që kishte të bënte edhe Pi me emigrimin. Donte, jethosht, donte për shembull shumë histori, na jepte detyra. Ne për ditë Kishim detyra shtëpie me shkrim, jo <gjë> vetëm me gojë. Dhe kjo ishte ishte shumë e bukur dhe ishte interesante. Në ato shumë interesante. Natoshte për shembull një personazh, gjeni një personazh që ju e mendoni që është është i, që ju shikni dhe veten atje dhe se si mund të emigroni si ata lloj personazhe, hmm. po gjithmonë personazhe që kanë emigruar nga gjithë bota. Por i dontë personazhe të vërtet. Normal. Për shembull, jo Ti fusi kocsi më thon që unë gjeta e këtë personazh dhe ky shkon këtej se ne i dim pak ka shumë ç'a bëjnë. Dhe historitë që ai futi brenda shfaqjes mm. ishin histori të vërteta. Fantastic. Pra, Rita, Pierini, unë edhe ajo Linda që tregonim histori, ishin histori. Rita dhe Pierini kishin histori e tyre, mm. unë edhe Linda kish un kisha historinë e motrës time dhe ajo kishte xhaxhajt vet. Dhe ai zgjodhi këto se të tjerët prun histori, po ishin histori nga interneti. Dhe nuk ju duken të prekshme, nuk ju duken shqiptare. Unë do unë të vetë real story. Ai do të reale. Do unë qiste. kërkoj të thotë histori që ka ndodhur këtu, exactly. që populli kur ti shofi edhe fotot, të thotë po edhe unë kshu kam shku. E nëse unë nuk do të isha e vërtet në atë që do të thosha, dikush që si motra ime ka shku në Greqi, do të thoshte jo, s'ke na kalu këtu, po ke kë na kalu nga kjo rruga këtej. Normal, normal. E do të vërtet. Pra, kjo ishte ishte shumë mm, mm. e bukur. Dhe pastaj vazhdua me fatosin, me zonën e pritjes, ajo ishte prap një një pjesë kroate, një një shumë interesante, e, që gjithve nga nodhë, që ne të prejshim një ambulancë apo një shpital, edhe ati hynë mua betë me atë që ke afrë, me atë tjetën fillon zara, të regonë halet e vetë, të pytë për halet e si vetë, edhe kalohet pasaj qeshet, ose qanë dikush tjetër, mm -hmm. pra janë që gjithë të probleme që egzistojnë, që duken të vogla, por që lidhen bukur. E bukë të meritës, dhe e pritjes, nuk i thanë rralë. Unë të jam i moqë me të më rralë, së në rralë që ufshë të A kë është me bëtë dramë, kërë vevër. Po zona e pritjes. pra. Zona e pritjes. A moderna, dalë në kapitalizëm. Da së diskresioni, e duke aty, këtu është informacioni të përpretë. E burë. Kurse, këtu të i me... Me kërë nuk të vjenë që të bizet doshë, imagino që farë tipa është ndryshëm... Të vinë Po jo dhe të ndodhë, shko në shpital për shumë, pëjtë dikush e të u, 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 a je ajo ak, aktoria tje? Po, aktoria ja. Po Sa e vogël kërë ke marë, unë disha më mad të madhe. Po, për që ke ardhë këtu? Për që ke ardhë? A jeni, jeni mirë, po mirë. Po, për që ke ardhë këtu, se si jam mirë? <laughs> Mua vete do të thotë që që qendolli në spital se gjithmonë kur pyetshin a jem mirë tonë po jemi mirë. Para se të shkituam la makinën. Po ja se isha në punë atje po më hoqën do të më vitë tregu se isha gazetari. Ta madheta po na vjen. Pra kjo është e bukur e e, e Papa, nërman, svaqe, nërman. të kushtave që shëllin atë jetën jetën reale. Përsa ku te kumargjit ndonë pak ndryshe është një pjesë mm -hmm. e cila vjen nga një kohë tjetër edhe dashit që dhe kumari u ndalu. Në pasjellim kuargjita. Por jemi. jo, se ka njerëz të cilët e kanë në shpirt është një ves. Ajo është smundje. Ava. Dhe pikërisht për këtë lloj smundje goldoni i vën lojë këta njerëz. Dhe i fut në marrëdhënie me njerëz të ndryshëm për t'rëguar karakterin që ja. nuk e kanë. <laughs> Se po të se po të karakter nuk do të ishin kumargji. Kumar Dhe na falni, jo se po <laughs> ju themi pa karakter. <laughs> ju ja. vazhdoni karakterin e kumarit. Po kshu është drama, po është ja, komedia. Ja, ja, kshu është komedia edhe prandaj është një vënie në lojë e këtyre llojit njerëzve. E ky është i jashtëzakonshëm, është nuk kam parë regjisor më punëtor që punon gjithë kohën, vetëm flet, vetëm lëviz, vetëm bën të gjith... lov, gjitha. Po ju lodh, shkurt më bëri. <laughs> jo, ai lodhet vetëm më tepër se sa lodhem ne. Por është është energjik, me energji të jashtëzakonshme. Është <laughs> ja, shumë mirë. Një regjisor ashtu, është në fakt ashtu e konceptoi regjisorin. Do thotë, njeriu, regjisori duhet të jetë njeriu më punëtor i asaj po. asaj shfaqje që po i jepet atë drame komedie. Është, është, është. Okej, okay, Merita, Për e shenë edhe për entuziasme të, të dhe futjen, pa, në zemjen. Eks, Eksperiencat. <laughs> pa tjetër, pa tjetër. Dhe shi kemi këtë, do hym, i kërkoj të falur në përgjithsi edhe atyre që e shofin, se do hym të dalim në kohë, por këshu i kam rëgullu, në shtë jemi, jo i meritës. Ishin shumë mm -hmm. fotografi. Mm -hmm. E naturisht, një gjak kam ba, duke ba kolashin, nuk kam ndryshu të sepjen e, e bardhe. Të, të shi merit, folë ti të shi, do qarë ja, Këtu për shembull janë vendosur na shumë mirë, sepse ajo fotoja e parë është një foto që unë ja kam bërë bardhit, ne ishim vit parë në shkollë, në akademi. Dhe është një foto shumë interesante sa ishim njoftë, domethënë sa kishim filluar atë dashurinë e donim ti bënim foto njëri tjetrit, kishim një aparat vogël e me atë rrinim bënim lojna, e i lanim ka i her, nuk kishim lek për me i la, po Normal. i kenë lashëm më vonë, nëse por ishin foto të, të bukra dhe, dhe që mbajnë shumë kujtime. E, gjdo foto e tilë, dhe më të në mundë ato ditë, ishin lumë të gzushme, edhe pse shpesh nuk ishim lekas për kafe, edhe pse shpesh shkonim më mërnim edhe bërgjë, edhe pse shpesh studenta ishim, edhe ajo ishte, ajo ishte e bukra bile studentit, se kaqë kishim, punonim deri vonë, rrinim bashkë. Edhe foto e dytë që është për shkakun që jam e bardhë që duket sikur vjen nga një film, e në fakt e kemi bërë përpara akademisë. ishte ar televizioni për me marr kishim provimet, ato mm. etydet. Ato etydet. Edhe... Ose jepni provime dhe vitet e Po, vinte i merrte. Fantastike. Në atë periudhë vetëm televizioni shqiptar ekzistonte. Se kush do vinte? Skishi, skishi do tjetër. Edhe e kena vënë këtë foto dhe kam me, domethënë një foto shumë e bukur, shumë e bukur dhe interesante. Tjetra, është uh, Lukova. Në aksion? Në aksion. Fantastik. <laughs> aks... Ti duke shma te për aksioniste. Aksioniste se këtë duke ti për numë. Edhe ku kanë prurësh ti e thënë ishte numë, e vërtet ishte ishte numë se nuk ishte hiç për punë. Ishte <laughs> për punë Puna për të ishte, më thoshte nga po ma bën normën edhe mua. Se ne na jepni ne kishim për shkak të shpillzu prej këtu deri atje ishin me metra. Kaq. Unë marroja pjesën time, Isha mësu me punu, po dhe, dhe më të një isha më është, ishte i delë të djerë, ishte ullë atje, që a ke mërë bardhë? Pa bëja dhe më i thia, man, se të për mërtasin, edhe nuk kam ku shkojë, e ku shi një gjone. Mirë, mërë, hajtë se për të bëja edhe ty. Hajtë se për të qëras, pas e në darë, kur të më atje, kena me pi bashkë. Ne bashkë do pini, edhe se për të Edhe Kjo ishte një nga, nga ato se për dy vjetë resht ne kena shku në Lukov. A i kena bërë aksioni, vënd shumë i bukur, bukur edhe kaloni mirë, edhe ato të rasat ishin tjarë ne se, të jashtë zakonshme, në përbërësisht, të që lodhje ishte, po ishte prapë edhe një, një loj kënajësie, një loj që dihon shëqyrizim me këto fakultetet e tjera, se një veshim më mirë, me këto të pikturës, e të muzikës, e që bardi ishte të dyja, si andej, si andej, se ishte, më të në, edhe muzikanta, ju si muzikant, erdi, bile, pasaj, kaloi ne se historia gjatë dhe ajo puna e muzikantit. Kurse tjetra është e dasmës. Panis këtu me meritat. Ma e mend më se sepse ja, duhet ja prish me pyetjen e pjesës dasmës. Ato tre fotot, ëh, mm -hmm. që domos ato dy i vendosa në një çast që unë e dija shumë mirë që është çast lumturie në Fokarallë. Po. Ta shi përheqim nga kesat politike, diktaturë... No, po, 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 sa... po, jo, ja, jo, ja, jo, ja, s'ka lidhje. Nga kanë lodhë shumë, a kumëta në nuk mundë në marë. S'ka lidhje. Kanë ka lutë. Ne ishim tjeshtë studenta, edhe kjo pjeshtë nuk në... Pak, nuk... studenti është i varë për gjithë mundë botë. E, dhe sigur tjeshtë në diktaturë, nuk keshtë tjeshtë i pasur, në leqin diktaturë... Kur i e student? Kur i e student, nëse. ishe. Por, a ju që du unë, dhe më thanë, edhe kisha qef në edhe. i duhet të dikujt që lumëturia nuk <laughs> nuk vjen vetë me pare. Dikujtë i duhet dhanë kë, kë mesajë. Në fakt, ka 2000 e sa që i epit kë mesajë, nuk e marrin veç, por gjithsesi, gjithsesi dhe ne me eksperiencët tona, se dhe unë kam ato fotografi bashkë me bashkëshorë të në time, po ka rege mi qenë, për, po ishim plumë tërë. Po, kjo pra është e bukërë. Nuk e bukër. ka ba vetëm se ne i kishim njofin me njëni tjetërin, e ka ba ja, se ishte ja, momenti që do ishim plumë tërë. Nuk ta në kush këtë lojë lumë tërë që nuk të lenë të hashmë njerë dvishesh si do. Nuk, e, e di që s'na kam bë po për shtypje hiç. S'ka pa po për shtypje hiç. Ne merenim, Ishim të bukur vetë ashtu. Kur merrnim, kur merrnim ato lekë që na familja na sjellte. Si Normal po atje te po atje. Na si të 3000 lekë, se ishtu ishte si, si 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 kuot, nuk e di, edhe, po nuk ishin pak 3000 lekë. Ishte 3000 lekë më ndaj ama. Edhe mbardhim jep te mu me hamajt, se thoshte mbi kursen e fije më shumë. Ne ishte i harxhonin prapse prapë edhe pastaj me i snim këshu jam motrës, por ne i kalon të punë këshu bërës mësë bërgjë. Edhe shkonim, të shi, kërë e mernim, ku pa shkojmë, pa shkojmë, ishte arbria. Pa, normal. A i kamarjeri së në shifte e dinte, uleshim, vrap, meri ato përdo sitë, dy vena arreshtë, ose tri, pëse se marohi? Marohi, ishte të Mere ato mezet, bugre, ato mezet... Ate bjëra jo s'kam në Ato mezet, mere shpet dy, ta marim edhe i salat se marohet. Se marohet. Se pasaj o marot, mas, mas, Po, mas një orëve në të është s'ka si, si sanë. Vete mund gjejë djatho në ulli. Sot nuk e gjenë atë ullinin faktisht, atë e ishte shumë atyre, atyre, një. i mjerë. ishte shumë i mjerë. <laughs> <laughs> normal. Fuck. Dhe bjëra vena që adonim me pi e i reshtonim. Po me, me të kap gazi se të shë edhe ulësh në tavolinë merr Godden e helkaç do vjen tjetrën është jo ja, jo ja, marohet aty është atyra, shumë ishin, pra pra, e dukshme ishin pra aty pra edhe atëherë kur e kishë lekun s'kishe nuk arrrije domethënë po më kujtat ne kënaqëshim ato se dinim që i kishim atë nesër bashaj të nesërme vazdonim me ishte restorant popullor anim grosh <laughs> ja prak në këtë dikë këto gjellë të tjera që ishin krejt lirë, edhe e çonim ose pastaj merrnim edhe për darkë për e, mjes bukën, edhe pastaj me burrë freskë. Kenë mrit me vaj ullirit të me normal, kryp normal. ose sheqer me ujë. Sheqer me ujë. Edhe deri këtu. <laughs> ose kur është që i blej një pardesë. Ah, oh, e bukur e morë kështu punës deli në rrugë e veshje. Ja, ja hiqe atë kur mas 50 metra shikoi i tjetër. Tjetër që si kishte pa. Por po vite vetja përpara se kishte edhe ai. Nëse këto ishin Po të lumtur ishin <laughs> <laughs> në Fugarallek. <e> <laughs> dhe bile në shkollë ndodhte kjo që Tiranësit kishin më shumë probleme në prap se s'kishin lek. Ne prapse prapë kishim i lek në dorë. Kur sa ta vinin shkollë i jepnin bukë me vete. Apo. E unë kam pasur klasa Dian Cergën një vet aktor, është në teatr popullor. Ati gjithmonë i jepnin bukën, ja jepte me një vezë të skuqur edhe djath. Unë mm -hmm. merja salqice aty, edhe ashtu panine, që i si thoshin ato, atë haja se aty ishte. Blushi, pa, ta ndrojnë bukën. Si ati i kishte ardhë buka e vetë, në të undës. është për të gjithë. <laughs> edhe, edhe mund kishte ardhë në të undës, kjo që haja, e ndroni më bashkë. Beni mamin, se dhe beni në kam pas uh, shok klase, beni s'kishtë edhe bante, a blu shok. Në, mërë i këshu të vogël ja, me një pija, e shu, e që me filxanë. Se sa ti marrë likët... A, ba. <laughs> edhe, i kjo ishte, dhe më të ishte bukuri, se doni më të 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 se para provimit në shifte, atërë ishte moda, nuk e di se ishte moda me pifër netë. Pa, ishin të mirë. Ah. Po, ishte moda me pifër netë. Fërneti mirë, konjaku i mirë, ah, a, në rita të lutëm. dhe, <laughs> për para provinëve kështu, dhe mu shtim filxan, hithim kështu i teke edhe e pinim. Oh. Ta shqipa me filxan kafjet. Right. E u dukte si kafe. Si kafe. Kjo ja, ishte, ishte bukuri, bukuri e shkollës që mbahet mëndë, right. nuk harrohen kurë, E, sidomos edhe aksionet, edhe zbori nuk përrojë. Edhe zbori, edhe ajo lidhje, në të gjithë është, është e, a imaginu të shisa e bukur, pa tjetër, pa tjetër. Jan... Pra nej nuk të lasht të fliqe <laughs> në përfundimin, të shi dalin nga <laughs> martesa. Dhe pas taj mas tre vjetës dëshni, mas tre vjetës fejes, edhe dhe i momenti i bukur. <laughs> normal, normal. Që pra pa ty kemi dalë dhe më thënë, jemi krejtë të thjesht, pa të madhështin, Kështu që po del ajo nusja e po bëjnë kështu si si, si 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 mas njëri as tjetri si, po. Për... Si bëjnë edhe sot. Edhe muzika. Na na na. I Un bile nuk kam shkuar se parukeri vetë jam rregullu. Edhe fustanin e ka marr Pascolina Gruc, e kishte ajo fustanin e mora asaj e vesha edhe un, se ajo u martoi një një për përpara meje, kështu që ishim me të njëjtin fustan. Edhe ishte ishte domethënë një ditë një ditë e veçantë, do të themi e veçantë, vetëm e vetëm sepse u grumbullun njerëzit e dashur për me festu. Normal. Sepse dhe. ne të dy e kishim kryat punë edhe ishim kja, kja, ishim, domethënë nuk ishte thjesht kjo vetëm se ndodhi edhe kjo ishte ceremonia. U, u, u bë domethënë një ceremonie. Po, Zyrtarisë. edhe un isha këtu, jetoja këtu, dy javë përpara, masi bëra punë këtu në Shkodër, shkova në Peshkopi, bëra punë edhe atje, edhe erdha nuse. <laughs> si më thanë, nuk ishte në ndryshim, i ashtë Por, ishte e bukra vetëm e vetëm që u bajë, bëjo lidhje, u... U knashim. Ishte ishte kuruzimi, ishte duhesh edhe bardi, bardi për, edhe për, për tull, familjet e tij. Nuk është tull, nuk asnjë moment në në tavolin atje ku duhet rrinte me nusën, se gjithkohon i karak larinetës. Un gjithkohon kam kthy, edhe si nusja, si dhëndri nuk u pan se ku ishin. <laughs> Kjo është e bukur. Kurse pasaj kjo foto tjetër është shumë më vonë, kur kanë... Pa këta e tesh... kam vu, dhe me thanë, për të thanë eqja, eqja në kohë. Që është eqja, po. Edhe këtu ishte, mm, kanë pas më duket, o 20 o 50 vjetorin e, e maturës, mm. Barti, mm -hmm. edhe unë blodhë më shirok, ishte vërtet shumë bukur, me, me shoshnin e ti, në këtë rast, edhe kjo ishte një nga fotot që u shkrep aty nga dikush, po që të regonte atë kënajsin, lumëturin, që ishim bashkë, se... Uh, unë për shumë me shok të bardit, i kam njoftë për tujse që të gjithë dhe ato shokët që ka pasë të shkollës. E Mojz Banushin e kena pasë edhe në Tiranë dhe kishim Kja. jo shok, për nuk, nuk ndashim e kujtoni se unë me Mojzin ishim motër e vla, e bardit të shi ishte i dashuri. <laughs> Kurse fotoja atje... E, ata e kam vendohë se është një moment solem, dhe më dhe prap ju të dy. Prap një të dy dhe unë sa kisha marrë shfaqen, kisha në Terezen, uh, unë sa hyra në të shfaqe, Gjëvalin Stefa e ka vu të shfaqen me, me kishën, mm, është bashkëpunimi, mm, mm. Uh, më përqehu si rol, më përqehu ajo ishte me trupa matore, por uh, impenjimi im ishte i madhë, Kjarke. sepse një figurë, Si në në Teresa, kërkonte, kërkonte ta, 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 ta. jo vetëm që ta studioja, ta shia, mm. dhe më të ndiqja, atë e curin që ajo kishte, mm kam lexuar për Nën Terezën kaq shumë në atë periudhë, edhe u mundova edhe ta shifja në mënyrën si ecste, si fliste, kja, si komunikonte kja. me njerëzit. Dhe sa kam dalë në skenë, pa dua të duat vetëm nga figura. Normal, pa. E në fund, pasaj se erdhën shumë, bën foto me mu e këshu, e barë erdhën puthi dorën, edhe më tha, uh, me këka me fjetën sonte. <laughs> <laughs> tipike, pike, tipike, pike, tipike, pike është fantastik, ishte po, a i kishte shumë humor, e në fakt humori që edhe kërë më thoshin që, që cila është gjëja që ty të ka tërheq më tepër, të është a no, sensi humorit që no a i no ka. Sense. Sepse vetëm një njeri shumë i mënë që mundet të ketë një sens ja, ja, të këtil humori. Nuk mund bëj humor një, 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 person i cili nuk e ka, ka inteligencët. No nuk e ka të mikroqipë. Ashtë e koti, është, mungon. Nuk, nuk, e, dhe kjo ishte një ndërgjërat pa, pa, pa e rala, që e kishte përvesh shumë tjera dhe. Pa, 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 ishte pa kjo është një element i shkëmqyre. Por, por është një, pa, pa, një, një element që a i gjithë shkan e bënd të ka sa ishte edhe të përindjeshëm, mm -hmm. kishte shumë emocione, edhe pësiu duke të i fortë. se kush që so e pa, shifte... Dukë e sigur si ishte këshumë fakt, ishte klasik, kretë klasik kush kush dhe, që, dhe fakt si dhe si... Kush do që e shifte në rrugë, atë e mer këshu, ju duke të kushe di më se qarë, kur hynë të në bisejtë, vëse me të a ishte një njëri, ishte një njëri tepër, tepër, tepër i butë, tepër i ndjeshëm, kishte, jo vetëm atë mirësin, edhe dhe shurin kur nuk u rente, Unë nuk di që të në të tha një herë për që ka u rridi ka. Edhe në qofë se dikush i bënd të keqë, se nuk mungojnë, Darman, të ne, edhe gjëra të këqia. Asë një herë gjithmonë i janë është këllohëm të s'ka gjë, bënë për vete, se bënë për mu. Mu mm, mm. nuk më ka bazë gjë, vetëm vetës. Edhe i kalon të këto gjëra me, me një letësi. Edhe kur kishtes edhe teatri, artistat, dhjet, kanë të shëtheme, kanë grindje, kanë këshu. ikte për aty, nuk rinë të hiqëta i klubi të teatri, edhe rinë të, të tullat e kuqe, se aty e ndjenë më mirë, le dzonë të vetëm, e thoshtë nuk vijë atje se nuk du me ju ndi gjutë u shanjën i tjetrin. Sa s'mund? Ashtë, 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 ashtë s'mund e artistëve, pune. Prandaj, një garë që bëhat, uh -huh. dhe më thanë, bini dhe akord në skenjë, në skenjë e gjithë dashën, pa, uh, pas të aty vlonë, vlonë debatë, vlonë vlon, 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 pa, ta, sepse... Vlonë të cikër mikre të vogla që nëse, janë, janë... Janë jan pjesë e artit, edhe ato... Jan, janë, janë pjesë e artit. Luet edhe... Janë jan, jan, edhe pjesë e njëriut. Edhe pjesë e njëriut, po që, Ke artistit që e nartë, që e në i shkojnë agonë. Nuk e kota të në kotë atërë që ke dy gropa, një me shkenë një me artist. Po ke, që keme bëhë, të kjo me artista s'ke punë, pëse i binë një një tjetëri. Të kjo me shkenë do t'i bishti sa të qohet një choyen. një. Sa të qohet një, exakt, exakt. Normalisht, normalisht. Mirë, normal, kalëm ke tjetra. Do t'i njajnë kësa e të parës, por mm -hmm. do t'i kalëm. Me Merita do t'i kalëm. Ka fillu, Merita, sepse pa. do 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 t'i kalosh të gjitha këto. Mm -hmm. Kam bërë çfarë përzimi, ja, unë po si pa, jo, do ti eshe shkatë, e, të jesh shkatë, bën sesh ti, rregulloju ti. Po. Ë unë jo, desha të bëj këtë pyetje, nuk është retorik, më beso. Ë Merida. Sovjet janë bën që ka ardh në pa lutshmërisht në Shkodër. Unë kam ardhur te hotë njëshin. Sa kohë e keni vëdin në Shkodër, çka? Parantezësh kjo. Mhm. Mm Jaban nuk i trajton kejtë shkoda, i trajton mija. Si do mos, ata që janë. Po tja, ke një vedin, sa do pak, realisht jaban gjitë, e di ku e kam fjallën, jaban gjitë, që të shikoje në, që qytetet tradicionale e kanë, këtë gjatë. Që të shofi përshkë si shtremë. Flasë edhe pak për qytetin të anë, që të janë qytetet otomane, Shkodra, Berati, Korqa, Gjirokastra, të kuptonë? pak përmeti, që janë me tradita të mira. Mm -hmm. Edhe, thot, um, e, e ka këtë, gjithë gjakë. Ti sa e, e një po themi, jabagjie në Shkodër? në fillim, po. Isha jabagjie në fillim? Isha sepse familje shkodrane, donin Shkodër bëjnë shuhe, janë familje dhe mdaj, jo kjo, jo a kjo, jo a Donin nuse shkodrane, e Danam këshu në është do 2 metra. Sepse nuk njofin zakonet, nuk njofin mënyrën se si ne jetojmë, unë ishte të për e dopt, ishte pra, dhe këtjetra. Pra ishe e hoti krej farë, papra. Ishe, do, shu që nuk s'kisha këshu... <laughs> <laughs> si i kam të shtimë. Jësë mushe, <laughs> si i kam të shtimë. Kështu që ishte mentaliteti, ashtu ka qenë mentaliteti. Ishte, ishte mentaliteti, edhe mos ta kishin këta vinin të tjerë dhe i toshin, po ju si e gjetët ku e gjetët të nusë, po pse nuk gjetët ti nusë shkodër? Po ju këtu sa dush vajzat bukur, vajzat mira, këtu janë me djalit dhe ka kanë edhe me djalit. Dormal, praktikisht, më kanë thënë edhe drejt për drejt po të shi, me të qitha, shi tjeta me arta, me në marta, djalin më të mirë në shkodër, po pse jeto shumë e mor unë <të> ai më mori po ai morri unë e morra edhe ne u bashkuam po çka çka ka lidhje e kjo në fillim ishte pastaj më vonë unë jo vetëm që unë i vashkodrane, por edhe ata njerëz që kishan familje e vjerën se po them ajo ishte domethënë gjithmonë në një familje kur ke një marrëdhënie të mirë me vjerrën edhe gjithçka jam është shumë ecën normal, më normalisht. Normal. Sepse me vjerin e ishim nga kolegë, punonim bashk, e nuk kishte këto mendime, ishte krejt ndryshe, dryshe, edhe diskutonim shpesh, kjar, kjar, kjar. për libra, flishtim se... Kuptohë që profesionalisht, edhe ishi, pa, ishte e Me vjerën pasaj erdhen mas disa vitesh, mas njohjes e kështu, jo vetëm që më qunë si vajzë vetën, por edhe si shoqe, mm -hmm. dhe ishte vetme që më kuptonte kur un kisha një hall apo kur isha e mërzitur apo kur nuk më shko nuk na shkonin punë mes sa dhe ne bënim fjalë ndonjëherë pavarësisht familje domethënë dihet po ne jetonim që të gjithë bashk mm -hmm. edhe nuk bënim në sy të tjerëve bënim vetëm Normal. por shifej kjo dallohej edhe më tristem kështu vetë çe këtu e edhe ka pas raste që i ka thënë bardhit qoftë ti i thu një fjalë kësaj ty të jashtë Pra, si përfundim ra Shkodra, U mund. Në rriti edhe unë vërtet që e kam thënë edhe herë tjetër që jo vetëm që e du Shkodrën, se Shkodra është dashuri, por ndihem Shkodrane edhe ndihem shumë mirë. Edhe nëse sot më thon ku do të shkosh? Zgjidh, si më thanë në qytet, unë prapë në shkosh. Nuk shkoj. E përsërit prapë, të njëti nga bim. Po që nuk është nga bim, ma, që është është një, pa tjetër. Po të diskutim. Se jam vërdet shumë, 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 ne shumë, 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 si retorike, në fakt nuk është retorike, sepse Në këtë rast i meriton shkodra të gjitha, e mashtë shkodra kur do të si mirë, si dhe mënyrë të shkëllqyër mirë. Shiko, Merit, kur nuk do me të pranu edhe kjo jo vetëm në për martesat, edhe kështu po ku edhe në edhe në, e, edhe shosheri, në shoqëri, edhe e... në kështu po. Kur nuk do me të pranu, nuk pranon fare, më thënë, është interesante shkota. Shkota pranon nga herë edhe në një ngon brand në një, thonë italian, të se një, do. një që është i pabesueshëm fare, e pranon, kur si, përjeqme, mm. ka armiqësi mos e të bën përjetshme dhe nga një ka edhe gabime me shkëta po nesër. Kështu është brumos. Ë e... Ktu kanë bë kolazhe shumë pa, të shit. Tash aty në fund që po filloi nga që ishim te dasma është ku pa, pa. me fizharmonik ë është e dasmës. Dhe të gjithë ata njerëz që janë atje asnjëri nuk është më. Të gjithë janë për tej. Ë duke filluar me vjerrin tim, Hasan Smajën, me Banushin, Morgim Mujën, Rama, Bardhi, Bepshiroka e Nazmilishi është edhe vloj nazit më rapa që është me dajre, sa kështë e dalë nga burgu. Pra, është njërës të cilët donin bënin qef, fantastik, fantastik. është viti 83, kur ishte, ishte fillu Shqipëria, jo në varfri, po të mërin të mbrin në ato pa, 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 vitet pa, pa, pa për të varfri. Pa, pa prek fone. Fillu në hoqen, dhe, po dhjo hoqen pullat, e hoqen që e hoqen. Dhe këtu, ishte, dhe më thënë, kjo foto të regonë ata njërës me shpirë të madhë, që donin të festonin, normal. që donin të gzonin, që nuk kishtë rëndësi, nuk da... kishtë e rëndësi që apo ha. Chara, normal, papa, papa. Jo, apo bëj qef. Ishte i moment i lejushëm për të me bëj qef. Se asë momentit lejushme e bëj qef, së mundën shumë. Kjo ishte edhe kemi bërë në kafet madhe, Atër kafja ma dhe ishte, ishte shumë e bukur, ishte, Normal, ishte ndër vëndet më, më të këndshme, më fantastike. Më fantastike. Kishte emër të ma kishte tradicionin. Madhe. Edhe vërtet është foto që të lëmbresa edhe unë përndaj e futa. Thjesht edhe për në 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 të gjithë këtyre njerëzve që kanë dhënë shumë për artin në Shqipëri edhe që sot uh, sian po kështu është jeta e vazhdojnë të, të tjerët po, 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 edhe ne s'do të po, jemi nesër do të shpresojmë të na kujtojë dikush edhe më ndonjë se do të na kujtojë kurse fotoja tjetër që është Bardin me biçikletë nuk duhet biçikleta sepse janë foto nuk duhet biçikleta po s'ka gjë ë me djali që djali ishte krejt i vogël djali lindi mas 3 ditësh që ne ishim mortu e ishte një kënaqësi e madhe në gjithë familjen, Normal. që u bëmë, se ne ishim 4 motra, këta ishin 2 djemë, por nër 4 motra, pas një vla, dhe një fmi djall, Charka. ishte një lunëturje madhe, mi gjithë se vjerë atonë të vajzë të parën, se nga që s'kishte vajzë dhe adronë të, vajz, adron, të po vajzë a jërdi pasaj më vonë. <laughs> Mas 4 vjetës e kjo është fisniku dhe është e shëtiste gjithmonë, ishte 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 gëzimi të bërit print, gëzimi, lumturia, nuk e di, janë kaq shumë ndjesi të bukura të qenit fantastike baba, asaj kohe po e, e marrjes në biçikletë, koshit eh, përpara, po, në biçikletë. Po, po atë ka pas biçikleta, ku no, makina, ndonjë drejtor që kalonte me makinë apo ndonjë kështu me, <laughs> me syzet e sajuara. <laughs> por me atë lumë me, durimë. Jo, dhe, jo, të ashtë e shofë që edhe me flokë gjata. E flokë gjata, pa. pa, pa. T t gja, ka qënë 86. dhe të mund të jenë flokët, ishin të flokët, i mashin të qka më të lartë. Pa kësa, pa kësa, se, se nuk le joj dhe më thënë shumë. Në vitet 7 dhe kemi pas keq Merida, të re kemi pas jasë. E, pa prane, ato kanë qënë vitet të mështira. Pa mas të dhe pesës, pas të e qikur në liru, pak. Kurse, ajo foto e parë ku bardi për shëndet, është një nga pjesët që ka ndryshu edhe me ndimin bi teatrin, mënyrën e të bërit teatr, edhe ka qenë vizita e fundit e Albert Brausës. Ajo ka është, edhe unë vazhdoj të them që mbetet një nga pjesët në dramaturgjin shqiptare ndoshta më të mirat. Mas viteve në ndjetë, flasim mm, mm gjithmonë. Mm, normal. Mas viteve në se ndron në kuptimi, ndron në fillon liria, interpretim, në interpretim, edhe një kosisht në regjizurë, në skenar, pa tjetër. Pa tjithon. ndron pra gjithë mm -hmm. dhe Bardi me shumë guzim mm. e mori, me Albrin kanë punu hap mas hapi, se Albrin kishtë e vu vetëm një piesë, si kishtë e vu Serafini, po ishte një piesë e shkurt, mm. rallat gënjen, dhe kjo ishte e para piesë që bënde për teatr, po e, të shkrysh për teatr, duhet ta njosh mirë skenën. Normal, pati. Duhet të njosh mardhënjet që kanë mm. partnerët me një tjetër, në më mënyrën se si bëhet dialogu, mm. e, janë shumë gjëra që të qojnë në një dramaturgjit mirë. Qartë, qartë, qartë. Që dramaturgjin. E bardi e kanë punu bashk, dhe më të në hapë masapi. Unë albri në njithi atere dhe e prezentova me bardhin, E vum pjesën, patëm disa këshu zgjati shumë, se kishim Vitor Blucetin, Vitor Jusmur, atere këtë mernim. Kena marrë mar këllë kundër. Edhe sa i thot bardhi, i thot, letëzoje. Ne esëm këte përgjigjat për qenë për apo jo që të marrë, shpo ishte një rol, eroi i luftës, dhe ishte një nërë rolet e mira. Sa e lexon Marku vjen tot un këtë tot un e kam ndrur gjithmonë tot me bëj kët rol. Ka qen fantastik. Ka qen një ndër rolet më të mira që Mark Lunda mund të ketë bën jetë vet. Mm -hmm. Edhe nuk i kishte ardhur mundësia për me luajt në teatr në këtë mënyrë, por ai ishte edhe dramatik sa i ishte edhe bile un humor kur nuk e kam pa në që, mm që -hmm. që ka pas tek drama. Mm -hmm. Ne kemi kanë disa festivale me këtë e, dram. Ajo ishte komedie zezë, faktikisht. Qartë, ja, qartë. Ja, ja. Filmin ishte së faqëm këtu, publiku nuk e përtypi. Mm. Nuk ka rinte, e, ta ka përdinte. Ishte shumë shpejtë. Se kishim të bënim me herojnë e punës, herojnë e letrave, mm. herojnë e grave, me historinë. Mm. Dhe këtë loj metafore mm. në teatrë, nuk e ka përdi se qëshim sume për të atë. Kur kena shku Prishtinë, ka qënë një sukses i vërtet. Sepse ata ishin shkëntar të, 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 të tjilë. Ata tjil, tjil, kishin folë gjithjetën me metafora, sepse nuk ishin të lirë për me ta mendimin. Dhe në Preshev, ne kena fitu, Bardi fitoi si regjizori më e mirë, unë kam fitu si aktoria më e mirë, edhe pjesa fitoj, qëmi im, si pjesa më e mirë. E kemi dhënë në qëfaqën dhe në Podgoric, edhe aty po ashtu kena fitu, edhe pat shumë intervista, bëri shumë e hon, ja. si që faqe, bërë në Shqipëris, jo. Edhe kishim kundurësime dhe nga aktorë, të cilët ishin me emër, por që nuk e tipë se kishin një, një penges për me pranu këtë loj teatri, që pse më tal me, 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 figurat e kishin. Ake. Dhe në fund delte që të gjithë këta ishin në një qmendin, Normal. edhe ishte historia ishte infermiere, dhe gjitha ndodhte ishte një një loj që të smurët e bonin metafora ishte shumë e madhe se shpendina ishte Shqipëria se 50 vjetë smurë për në nërmar mua qartë se sa kaq nuk ishte kjo nuk do me thanë që ti do hedhësh balë për kjo është për me kjo është një pëshiko autoironia është akoma ma e madhe se sa ironia bide ironia është që është nuk është e mirë Otur është fantastike, edhe komeditës Zezak shuja në fakt. Tashti, Merit, tashti edhe nuk jemi fort gati. Jo. Ja, Kanë këllu 30 vjetë. Edhe ne, edhe nuk jemi pjekë për me pranu në artë një mendim të tiju, një mendim i cili lotë, pëse... Artë i revolucionit eh, francez, Merit, imsoj botës që djalit filloj e të bëjshaka me babën për të më kuptuar edhe edhe bile komedit xhez, për më kuptuar se si çfarë marrëzira që janë bëjë, ato marrëzira që ke bëti nuk do t'i bëjon. Sepse vetëm kështu mund të të formosh edhe koshiencën shoqërore. Akoma të pa përgatitur jemi. Po, jo vetëm 90-ën, 91-ën, 92 jemi sot pa për përgatitur për këtë punë. Dhe kur ne flasim për shkakun që po të përmendesh, po përmendesh absurdin edhe tush, qar, qar po marrim Joneskon. Absurd, që në duhet? Ne jetojmë në absurd. Pa jetojmë në absurd. Edhe <laughs> shot. Edhe <laughs> shot. Ne kemi mura absurd. Pa, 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 ne kemi bërra brënda vete. Urbanitet absurd, biseda absurd, e, televizion absurd, teater. Pa të shqisi më Absurd e kemi. Klin... Aty është dialogu më i thjeshtë se gjithë kun tjetër. Absolutisht. Por, ne sa rrim, aji dialogu që bëhet sot, për shumë, që në shofë që shkonë të, të, të një rrëm, edhe mund të edhe të të, të tisht, se, edhe të është të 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 është të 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 Po, më, më realizëm. A jeshtë ma gjithë. <laughs> më i shqitu një për realizu, A ka më absurd që rishim 800 vetë në radhë dhe do mërshin 20 vetë që umsh, A ka më absurd së sa koqë. Po, a shtë vendosë, po ta këtheshtë, në këtë lojë forme, të tjetë ja, që duke bo. është shtë absurdi. Janë absurdit e sotme që edhe sfidojnë. E bukur Merit, po, e qartë, e qartë. Po, po, qart, edhe prenda se kjo vizita e fundit... E qartë. Ishte, ishte një këtes... Aty është një, fes, një moment për shnetjet po. e, është për kulli. Që të gjithë ka marrut shfaqa dhe e, normal, e, për, e për para spektatorit. Pasaj është te filmi, po, po toj ati e bandit, pa, pa, pa. është një moment filmi. E, është e, po, fundi një gjakmarje. Mm -hmm. e, Këllur me Brunën, apë? Po. po, po, po. A, edhe me shumë aktorë tjerë aty. Me shumë tjerë, që janë drejt Luca, është nuk ka shumë, po, po, shumë, shumë, shum Ndërsa në foton që është në atë lojë të teatrit, është teatri storki i modernës. Mm. Bardi pati fatin, fotografia që është në mes, në atë fotografin më të në, e filmit, është njëri prej humoristve italian, Giovanni. Po, po. Dhe... Treshës fantastike. Po, të treshës fantastike. Unë e bardi, është pasaj Gjigi edhe... Kishim një, një në bashkëpunim me Emilia Romanjën, uh -huh, uh -huh. me Ertin. Uh -huh. Dhe në aty bashkëpunim u vunë tre pjesë. Dhe ishte shumë interesante edhe shumë uh, e dobishme për ne. U vunë gjash personajën kërkim të autorit me Nani Garellën, u vunë dinër parti po Nani Garella, dhe pasaj Barti në bashkëpunim me një prej uh, piktor, aty në skenografëve italian, vuri le ultime lune. Uh -huh. Dhe këtu është kur është dhënë shfaqja ë gjashtë personazhe në kërkim të autorit. Ishte edhe inaugurimi i rregullimit të teatrit, që kishin bëj italianët. Ëh. <të> mm. Dhe pati, domethënë një fest mrapa. E kjo që, domethënë një nga fotot aty, edhe bardhen e ftuan pasaj në Modena kur do bëj bashkëpunimi dhe ka pa dhe teatrin dhe aty është ishte shumë i kënaqur se ishte një teatër aty i një teatër shumë interesant, ja, bapër, një teatër me vlera, Natyrisht. Si kanë italian. Tjipi. Eh, si kanë italian. Në në foton që është në cep në, në atë vizitën e fundit është në Amerikë, New York, Bardi me Luan Borovën edhe me Tol Tripshin. Ishte ka qenë dy herë atje në 92 shin mm. edhe në 96-n. ë Atëher ishim edhe pa punë të dy, sepse na hoqën që të dyve. Nëse kjo është në teatri. Po, tem tjetër edhe bardh edhe Luanin. Mm -hmm. Luanin dhe Bardin i pushun prej pune. Sepse shkon në Amerikë, edhe Mos. Nuk li, po. e më vonë pasaj prapë morën që të dy, po Luani e pati jetën e shkurtër edhe nuk shumë më shkurtër se Bardhi se normal, dihet shkurtër të dy. Ishte, po. Edhe të dy kanë qenë shokë klasë. E bukur, këtë nuk e kisha ditë. Po. I kanë pushuar nga puna sepse ishin në Amerik. Po që të dy ishte shef i muzikës, Bardi atëri ishte aktor, nuk ishte regjisor, më vonë pasaj u bë regjisor. Megjithëse kishte vuar shumë pjesë, por regjisor vazhdonte të ti ishte Serafini. Edhe kjo ishte historia e kësaj e Amerikës. E Amerikës. Pra Amerika, edhe, edhe pas kanë dhjetës Amerikën në dhjetë. Edhe në foton që është me klarinet në dorë, është në Amerikë duke bërë incizime edhe kanë qenë me Luani në këto. Luani e ka marrë gjithmonë, edhe duke qenë mm. -hmm. shok klasë që sh Në fillore kanë qenë right. shok në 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 shkollën e muzikës, mm. -hmm. ai e dinte domethënë një ftaftësi të bardhit, mm. -hmm. edhe edhe në orkestër kur ka qenë në xilofon apo në mm. -hmm. që gjithmonë e ka marrë bardhin. Në perkusion, pa pa, pa. janë janë jan, sepse ai e dinte se çfarë bënte bardhi dhe sa ndërsa në e, foton që është poshtë ka qenë, Në vitet e fundit, një vit më e të përpara se sa Bardhi ikte nga kjo jetë, aty eftohen Aleksandër Gashi, mm. e mërë në telefon edhe i thotë, unë du që të vit bëjë një koncert në Shkodër, u po kam shumë dëshirë të ma prezentohesht ti. Mm. Bardhi më shumë këna ishi, sepse e këna shkoll, kënë sepse Aleksandër e kena pasë në shkollë, kemi qënë një vit mësi për akshu, po ishim në shkollë, du thotë sepse ti njeftot edhe muzikën mirë. Dama edhe unë të dutët që një njeri i muzikës më bëjë dhe për zantinë. Exakt. E bardi bëri më shumë kër si dhe ajo shamija e kuqe ishte një, një shamija që Aleksandri e vendoste gjithmonë përmi piano, për me kujtu, dëmëtën, ishte si shenje flamurit, si shenje gjakut, si shenjë e jetës, si shenjë kështu, e bardi e mori atë dhe, dhe me atë doli që e vuni pasajnë piano, e mbeti një nga fotot më të bukra që qenë edhe ishte koncert shumë, shumë i bukur. Mirë, Armando, eh. <laughs> kalujnë këtë jetra. Janë fakt jetra oh, po, të jetra të sirë shumë kujtime. Po, kujtime, gjallin në shtagji. Edhe fotoja uh, pikrisht për këtë është që të sjellë atë histori, të sjellë, të sjellë bukur. A, ah, këtu janë të si, <laughs> të e para jam unë me dy fmitë e mi, po janë të, të veqik, në borë, kemi dalë, Sara dhe Kisniku. Këtu vazhdojnë me gjenë Po. <laughs> me gjithë me gjithë fëmijët, eh? ja, ja, i, i, po i ke rriti fëmijët nuk është se janë djegël kret. Ë, po, nuk janë. Vajza nuk e di, sa mund të jetë aty? Aty te 5-6 vjeç. 5-6 vjeç. 5-6 vjeç. Normal. 4 vjet kanë diferencë. Ë. Edhe ishte një foto në borç, bardhi na i bori. Ë. Rrini rrini sot aty se <laughs> ishte ajo kënaqësia, po, po, po. Shumë e bukur. Edhe kjo foto ajo që është këtej që ishim të dy, këtu ka qenë mh kjo tash i ka një histori, a ditë kjo është e Angelinë në shatit, fotoja. Djali ishte të të mujsh në korrik, mm -hmm. e ka, kena bë foton, e mas dy ditësh, baba i bardit, ka ndrujet, e Angelinë i kështë ardhë me e taku, ka bë dhe foton. dhe kur pa djalin, ta jo tha, këti ta, këti thmi do t'i ta foto, se që ka fmi shumë i bukur, edhe i ka bësa foto fantastike, Si dhe duke si vajzë dhe mbetën këto kujtime, dhe më të prej, pa, si Angelini si që Angelini. nuk linte të vënd, pa, pa. pa, shkru histori. Pa, pa. Dy foto tjera janë foto nga Akademi Arte. Shumë e bukra, papa, i kam lanë me ju aty, pa, e, shumë të bukra. I pash fillove me i kontrolu <laughs> një për një. Edhe kemi dalë të e para të dy në përcepa. Mm. Në vitë parë, kena Sander Prosin, E kishin pedagog, Vanjosh Furxhiu, me Vlan Shana që është i ulur na për bardhit, oh, oh, është Mimika Luca, ë Misto Zoto, Pëktrova, mm. e Trova, Ë nuk e di, edhe të tjerë, jo, ja, pedagog vetëm këta janë, po boll janë, se kanë qenë koka. Normal. Të mbaja, ë e... I ke këtu Arita? Po, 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 po. Mhm. Mm Vanjushi është mes me Vanjushi po, po? është me mustaqe aty po. Ëh, po. është krejt cep, mm. -hmm. e Kashkodranë. E es, sa të trova është që është a me Vanjushi në Kodranë. Po, grun, po, po, të po maritën shoqë po, e pa, pa, jona, klase. Mm -hmm. që është afër zana që atipit, Sander Prosi, edhe, edhe me Blani që është i ullun mm -hmm. aty, edhe me Mika Luca. Po, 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 po. Po, ja një dorë... Ne i kishim pedagog të vitit pa, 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 parë, pa, pa. edhe pedagog si ata... nuk, nuk themë se nuk bëjmë të atëritë, por me eksperiencen që ata kishin, me punën që kanë bënë teatër, atër, me, me, me që i kanë dhënë artit, nuk mund të krasohet. Nuk mund të krasohet, për shumë një që ka marru shkollën ka dy vjetë, me sa ndërprosin që kishte vite, vite, vite. Nuk është që është nostalgjike. Ja në atë poltron ku jeni ju merita kanë kaluar edhe kolektuit edhe njerëz që me të vërtet edhe kanë çarthon për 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 artin. Nuk është çështje nostalgjike. Merita ti edhe unë e dim shumë mirë këtë punë. Është çështje e pjesës që ne do të pranojmë realitetin, atë atë realitet që ka qenë. janë jan krijuar figura kaq të stërmëlla sa, sa na, na duket vetja shumë të vëgjël në kohën e sotme. Po ashtu edhe fotoja tjetër që është këtej është po nërmarnë, e Akademisë Normal. Ëh janë kujtime ku dretë velqe që ka dalë andej me fëtyrë duke par <gleson> asa isë është më, asa gjim qirashi nuk është më, asë, në më të mm -hmm. mungojnë, mungojnë shumë, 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 edhe ikin figurat. Por ato vite mesin, mesin brënda nesh, mesin pa, sepse janë vitet ishte shkollë. Ja, ma pra, ju kanë në mirë, për që atho me me rritë. Ne, unë nuk ma i mëndë, nuk ma i që në i herë kur ka kalu një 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 për pedagogve, unë të kemë në e Edhe me johullo... dur Nuk, as nuk i kam dalë. Jo nga Afrika, jo nga Afrika. Jo, unë edhe sot, për të kur e takoj nëブランshanën që ta jemi si shoqë, Je, kolege, flasim me qeshje, me dinamik bashk. Unë Louise. sa ashtu nuk mundem. Normal, patjetër. Se është është, është respekti i cili po respekt i cili ka me të bërna meje pavarësisht që uh, diskutojmë pasaj edhe, edhe flasim si miqësishte, e për shumë probleme, që atëherë në më thënë kemi qenë pak më të Po, sot e di qërë bëj nga i herë, sepse mm -hmm. do më leo është si, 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 unë, unë, opinionin e kam zakon. Mirë, shkryu i për të gjithë <laughs> <laughs> dhe dhe me kanë, dhe me grinje. Po jose, aty është dhe e bukur. <laughs> Shpesherë, ne kemi një shprej e gabim, Merita, ne kemi pa edukatë. Në fakt, një edukatë do të keshë. Italianët e kanë më qartë, i thonë mal edukatu, do të thonë një edukum keq. Një edukum keq. keq. Normal, si një edukatu ta kesh. Se zero në, nuk është kërkuar. Se zero s'është kërkuar, diçka është mbushur. Tash, problemi që ndron këtu që Natko na kanë edukuar mirë, domethënë kemi qenë të edukuar mirë uh -huh. se kjo punë nuk ka ndodhur vetëm ke akademia juaj. Jo, jo, ka nuk... në shkollat. Në të gjitha shkollat. Kjo ka ndodhur në shkollë mesme. Kjo ka ndodhur, më kupton, edhe një herë, me 100 qintën milion të një herë, diktaturën nga veprimi sa ideologik, nga veprimi sa shkollor, skenik, art, art, artistik, këtë lehen vetë në... Qështje edukative, dhe thanë, ato pedagogë, ato njerës, kanë danë edukatë. Dhe thanë, nuk e marë vetëm shkollimin, po dhe edukatën është një moment i jashtëzakonshëm. Kur i pash Merita, më me thon drejtë fillova <laughs> me i pa një nga një urt. Mir rinia, domethënë e kthimi. Pas po se vjen. Në kthehet edhe mund kohë, e... kupton, koh, koh, është në njër... mënyrë Po jo se të kujtohen. Absolutisht, absolutisht. Po, po. Shumë bukur janë jashtëzakonisht bukur. Ku ti ngjanin në fillim ata? Kishte lojë midis ë dy të vegjëlve në atë fotografi ti ngjan këti e ti ngjan atë. Gjithmonë thoshin ngjashin bardhit. Okej. Ishte mylla i mohabet. Un po. Ti Sh, Tosha okay. shumir, barë, <laughs> në to <vengo>. është ashtë <Okay>, shumë mirë, a <laughs> një gjasin bërë, e një gullë. Ok, shumë mirë. Hecim, hecim Armando. <laughs> e nësishme edhe nësishme të një dikujt edhe të marin nga dikush. Pa, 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 pas tjetër. Mm. A, e... E, e filloj me, me, me foton aty posht, ku është nani Garela, mm -hmm. edhe kemi qenë duke vënë 6 personajët kërkim të autorit. Mm -hmm. Bardi ka pas babaj, nuk kam pas nënën. Mm -hmm. E ishim të dy dhe më tonë që kishim E, rol së bashkut, edhe po na spjegonte, për në spjegonte se qëfar, në më të në qëfar kërkonte se ishte shumë pasionant, okay. o ishte klasik në, në, në s'kenë, ky kështë kishte vu një piesë me, me shurët me meca. Hmm. Edhe kë, në pritë e të godosë. Fërgudzimi, dhe të gudzim shumë, normal. Dhe gjithë shpreja ishte vetëm në përmjet syve edhe lëvizjeve të, të, të duarve, njërës, se ata nuk, njërës nuk njërës. listin. Në ishte, Njërën. ndaj desha që ta vija, se ishte një rizor shumë i mirë. Edhe pjesa, edhe fotoja që është sipër, që unë kam paruke në dorë, se jam edhe një paruke, atë paruke... Ma, ty jeme Me, ti ke flok të shkurta. N në n në nani kam not... të shkurta, dhe paruke në ka pru vetë nani, kur ke na vudin e partin, edhe unë aty kam një rol që është travestit isha mashkull i këthym në femër, mm -hmm. dhe në atë shfaqe, ne kena pas fatin që ka ardhë Vitorio Zgarbi. Erdi për një vizit, edhe ne ishim prova, ishim skenë, vetëm se kur hynë nga të atër, bëndë spahia, bëllë e thotë, Vitorio Zgarbi, metëm. Gjithë e një finë në televizionë, figurë, figur, sh... Kur vjenë atje, në gjithët në altë, në përqafonë, Qa roli të të ka? I thot ka një travestit të të ke gjithë këtë të të kjo është seksi. Ba të utet. Në moment. Se s'ke gjithë të të një mashkull. Nuk gjithë të të një mashkull të statëshëm. Që me interpretu dhe pra ndaj ja të të jadarë se e një të të prej qfaqës për para. Edhe kështë e pru kështë e një momentun kër kë, zbulohe që unë jam marë edhe hiqja paruken edhe flokët e mija i kësha shtrimet një të... Kështë që mu duke të bëtën si mashkull me, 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 me pak flok kjo ishte, ishte, ishte do më thënë, të dy qfaqet e në një garele, se dhe bukur se i paske vëndë të dyja bashkë. Tjetra është ben me Mark Likunden. Po Marku tash i shqipet dhe të shqipet <laughs> vetëm vjesë sa Fantastik, fantastik. <laughs> dhe ishte momenti që ishte kjo heroj luftës me herojnë e letrave. Dhe herojnë po, po, e letrave e, ka shkel <laughs> Dhe ishte një moment fantastik, fantastik i papa. tine fantastic. me një monologë Shumë, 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 shumë bukur. Ishtë ndër fotot e rala dhe po te, temë marku këtu, me gjithë benin, në përgjësi kanë qënë se është punu shumë si pjesë, gjitha rolit kanë qënë shumë bukra, të ishin karaktere. Urse si për është foto e 50 vitorit e stradës. Në 50 vitorit e stradës unë kam bëha dhe libretin edhe kam drejtu, bardi ishte regjizor. Edhe më tha mu me qënë se ti e kështë shkru, tha, do të drejtosht ti se duta që të më mbash në lëvizjet e të mos kemë kështu ikin gjanat. No, edhe nuk e din kërkush kurse ti e din edhe nuk ke nevoj për me, me të nërri. Ishte një shfaqe e bukur, shkoj pak gjatë se 150 50 vjetë, no, ishin gjitha to gjëra që kujtoheshin. E nëse këtu e me Florindën të shqipë. Me Florindën. Pa ja mirë ke po që edhe, kujtu. E me, e me ndova që edhe Florinda një, një figurë. Një grua, një, një femër, si ajo, dhe bashkë me të e bashkë me kangën në përgjësi. Po, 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 Do po, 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 të sjell të sjell figura. Ah, këtu kam vendos i... grupe, sa më tepër grupe. Po, e për... shoh që janë grupet dhe po e filloj nga grupi në mes poshtë. Mm -hmm. Ëh, është për një lë. Është mm -hmm. një komedi ku bardhi dhe këtu bëri ndryshimi ishim në 97-ën. Ëh. Mm -hmm. Ishte një natë kru... shibashit komedi natë 7-ën jot fort. Natë 7-ën komedia është e Ismet Drishtit. Gjigant jeni. Ismet Drishtit dhe mori këtu për herë të parë shumë amatorë dhe i mori nga gjimnazi, mm -hmm. e Jul Deda këtu ka interpretuar për herë të parë. Mm -hmm. Kishte bërë gjëra kështu më më vogla, po jam ai vogël në atë shtatë në Po ishte në gjimnaz, po ishte në ditë 3 kanë 4, nuk e di, me gjithë lona Grudën, e të tjerë që ishin mm -hmm. që morën pjesë, e kishin role, e, ishte një pjesë edhe me muzikë edhe me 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 kërcime u futën për herë të parë, si më thon këto u bën një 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 show shumë shumë interesant. Edhe shkrimi ishte i bukur, Bepshiroka ka qenë fantastik. Në këto Viktor Bruçeti, mm. Rita, Gjoni, Maria, Ben Spahia, do të thon ishim një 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 grup aktorësh që vërtet edhe këtë foto më kanë nis bile, më kanë nis dikush prej këtyne djemve që janë jashtë tashti, po që edhe këtu jam e dopse, ja shifem aty me ato zeza që jam këtë 46 kg. e lagun. <laughs> me tesha të lagta. Ë ndërsa e, pi, kjo fotoja që është në anë që jemi në tavolinë që duke, duke bërë po, po, un... po, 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 Mm -hmm, mm. Do -hmm. të fundi, po duhet më fol më vonë. Vetëm mm -hmm. kaq nuk dua ta prek tashin në momente. Ëh në foton që jemi sipër, sipër kësaj që tash që është për një L, po e, jemi në preshed ku ne kemi fituar çmime me ëh rëndësia e seriozitetit. Ëh. Mm -hmm. Edhe aty fitoi Çmimi Bardhi, fitoi pjesa, fitoi Sara edhe Ina. Ëh një, një pjesë që vërtet u prit shumë mirë. Mm, Fantastik. edhe si veshje, si kishte mm -hmm. kostume të shumë bukura, skenografia ishte shumë e bukur. <të> fantastike. Një shfaqje që Bardhi e punoi me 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 shumë me shumë me shumë dëshirë. Oscar Wilde ishte e përkthyer nga Zev Zorba. Ëh. <të> <të> e ishte një punë e mirë e tij. Dhe në, në dy plane, është një fotografi këtu dhe një fotografi që u bën ëh Gys Bamçi. No. Kipa, shysh, një kipa është një pjesë e kanë mendër. <gjit> një kanë ndëj, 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 një kanë të, të teatrit shqiptar, të teatrit shkupit, të teatrit të Prishtinës, jemi në Korçë, në Kokofest, edhe ati ishim me Eldoradon, një shfaqe po e bardit, këmi shëtit në fakt me gjithë shfaqe që bardi vuri <gjit> më vonë, edhe ishin Të gjitha ishin shfaqje të ndryshme me një frym tjetër teatri me një frym mm. që, që, që bënte një një, një teatër kur them ndryshe ishte një teatër realist, një teatër që godiste, një teatër mm. që merrte uh, nuanca të një të forta, mm. uh, mesazhesh mm. uh, edhe edhe në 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 mënyrën e konceptimit qoftë si skenografi, qoftë si, si, mm. si interpretim, edhe qoftë edhe, edhe vetë teksti hmm. letrar. Ndërsa këto dy tjerat, i lash veç, sepse janë të dyja nga të festivali poezis pa botume. Hmm. Pa, pa. Dhe kanë qënë hmm. shumë interesante, Mirsat Basha, unë e falenderoj për gërmullimet, për mm. mënyrën se si organizonte, gjithmonë gjente mm. shumë interesante. Normal, në për Lezo... muzej, oke, një po, shpi muzej. Lezojshin mm. poezit, autorve të cilët më vonë kanë botu dhe libra dhe vërtet janë të mirë. Normal, po tjetë. Për shumë la rëra zadrima, po është gjetje, është, është është gjetje, është poezia pa botu është gjetje, normalisht. është një, një, një gjetje shumë interesante edhe primoja është atje hmm, në në foton e parë pa. këtu jemi me Rita Petron Feriti Kola si më thon bëjëste një një grumullim i brezave të ndryshëm që shkëmbenin edhe shumë nga eksperjenca e tyre. Dhe mesajë, edhe dhe mesazhe, në njëri tjetër normalisht. Edhe mesazhet vinin, këto lexoheshin, dikush lexoheshin nga vetë poetët, mm. vlersoheshin edhe si recitues poetët, por mm. vlersoheshin edhe për poezinë, mm. fliteshin për poezinë e tyre, flisnin që të gjithë. Domethën, kishte diskutime, ngjallte një interes tek të këtë gjithë. Edhe qarë. kishte, kishte shumë, shumë spektator. Merita po? një Po. Më bërt përshtypje, ndoshta janë edhe gabim që më po? duket se në Elbasan bëhat një Festival. Festival, po, kemi qënë... Në firë... Në firë... Ka qënë, po... Nuk e dhja bëhet, ma... Herë bëhet, herës bëhet... Në korqë... Në korqë bëhet koko festi... Bëhet koko festi... Në korqë bëhet edhe monodrama... Edhe monodrama... Shkodra s'ka... Të shti... Vet... Shikon, kjo nuk është se du me ta në yes. shkohë s'ka. Shikon, nuk e trajtoj kështu në këtë lojë forme, në më dhe nuk bje në këtë nivel që ta them kështu. Nështë ta nështë ta e shkruj, për ta tanë, për ta shqiptu nuk e shqiptoj. Mjen keq ta shqiptoj kështu. Por praktikisht s'ka. Êshtë ta atër me i vjetër në Shqipëri. Por edhe në krasi me gjithë ta është më gloriozi. Nuk e them se jam shkodranur, jam, jam gazetarë, di, se qa edhe ajo dhe ajo dhe, dhe, dhe. I di që i apë gjithë respektin, apsolutisht, mm. korqës e fjerit e durësit, është edhe teatri, të atëri dursit, vlora, Për, gjithë apsolutisht, kanë kanë pasë gjithë. Shkodra, shkodra, shkodra është në të dy planet, e, e fantastik. Êshtë ka pasë festival edhe Gjirokastra? Edhe Gjirokastra. Shkodra është edhe në dramë, edhe është në strat, në humor. Fantastike, first. Pa. Bile, furnizon në mënyrë të jazë zakonqme, pirani. Një minutë të shqe, 30 vjetë, këtu nuk është fjala, i po flasim të shqe dhe po flasim për të njëshme, jo, për këto 30 vjetë, po se shte mojë, se shte mojë, në që i tre dekadave të kryosh një, një kompeticion teatror në, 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 në vendin ku ka linë teatri, ose e. edhe ka linë teatri edhe i është thënë, edhe kanë dhënë në fjallën, por nuk e kanë bërë. Nuk është, dhe ma, nuk është për mu, nuk është punë mirë, dhe ma, nuk është, nuk, nuk është punë mirë. Nuk dhëtë, Merit, nuk dhëtë me e ba Tirana, këtë dhëtë me e ba Shkodra. Jo, Shkodra, por... Shkodra si të akonë me e ba. Edhe jo vetëm Shkodra, shiko, që të kuptosh drejtë, jo vetëm Shkodra si pushtetë nuk ja vej të gjithë fajnë bashkishë Shkodrës. Jo, ja, këtë duhet me e ba edhe, edhe biznesi, këtë duhet me e ba edhe, edhe shoqëria. Në thanë, qiko, ne duhet a kemi një Mim. kompeticion fantastik, teatror, edhe, edhe strata, shë, pa tjetër, edhe humorit në shkodrë. Se duhet a mbajmë ne, dhe më thanë, ne kemi luksin që ta ullim reputacionin në teatrit të ndërin në këtë pikë, që firit bajnë edhe, ku dhjumë, të bajnë edhe Kudion, Elbasani të bëjnë gjithë respektin edhe Korçat bëjnë gjithë respektin, dhe më shtë të Dakor? Kështu ndodh. Kështu ndodh. Okej, okay, Ermal. Ti mm. -hmm. sa mbledh aty? Po, Dënia ka vlek. Uh, po, mund po, të keni po. qenë edhe më tepër bile. A këtu unë Këtu kam mbledh poster, unë do të kem Jo, jo, jo. ë uh, Kam vuar standil jer Argjëndit, gomari babatasit, jugori zona pritjes, janë pikrisht këto çfaqe që kanë në, vitet e fundit. Mhm. Uh -huh. dhe gomari babatasit ishte me Altin Bashën. Mhm. Uh mm -huh. uh, Kjo është era rita. Që me thanë, kjo është koha e venosës e rites. Nosës. E rites. Ta. Ta. Dhe vërtet janë qfaqe dinjitoze, mm -hmm, që ne jena paracit me shumë pa dinjitet, kurse kanili është qfaqe e fundit e bardit. Mm -hmm. e, që nuk ka do më thënë të shifte. Që të shifte. E qoj derim provë, por nuk pati mundësi. Ndërsa këto dy tjera, këto janë nga festivali i teatrove të shkollave të mesme, ku morëm pjesë katër shkolla, unë isha me shkollën në Sokuka dhe fitum dhe vendin mm -hmm. e parë, unë vura një pjesë Gjermane. Kjo është, është gjemë mirë, dhe shi kjo është gjemë mirë. është të ikë zonja Müller, mm -hmm. ishte, dhe ajo pjesë, ishte një pjesë e përkëthime nga Leky Meraj, mm -hmm. a i manisi mu, thjeshtë, kishte dëshirë që ta vinim në teatër, mm -hmm. Kur Rita nga edhe propozohi dhe ta që zgjidi shkollat edhe vini në për i të shfaqeve, unë e mendova për aty se ishte mesajji që je që ishte shumë mm, i fuqishëm, edhe mm. ta është pse jo, ishte një komitet prindrish, cilët kishin ankesa që fmitet tyre nuk kanë marrë notat mire, ato mm. njën ta hishtin pësusën, dhe kur shkojnë atje, ata kuptojnë, cilët janë në të vërtetë fëmijët e tyre dhe çfarë probleme kanë. Mm. Dhe atëherë, ëh, po çe pjesë realitetit shumë. Dhe atëherë ata vendosin që mm. ajo duhet të rri sepse ajo është e domosdoshme për të qenë me, me me fëmijët mm. e ajo thotë unë du fëmijët tuaj, i, po tashi thotë unë do të iki. Mm. Sepse të si shrimo. Po, sepse uh, unë bëra një gabim që fola për ta. Edhe fola, domethënë për para jush, se deri tani unë i ka bajtë, i kam bajtë gjithë këto gjëra por ju duhet i njëni një më mirë. Sepse unë jam Gjermane, pra ne, nuk jam Shqiptare. Pra nëjë dhe Jam Gjermane. E, exact. E, dhe në ishim edhe në Tiranë, në qëpache, në ublerësu shumë për mesajet mm. që, që për coli. E këto janë, në më për okay, këto, poster, për të si qëpache në folëm, e, e, dhe bërë, për bashkëpunimet. E, qa, naturisht, qa. unë kur përmënda rizorët, në fakt, jash, jash pa kaltinin. Bashën, po po, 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 po e veçantë, unë kam punu dhe pran Altini, se përveç i kisha rol isha dhe asistente Altini, mm, -hmm, mm -hmm. edhe shpesh kanë punu me mu, <laughs> mm -hmm. kur Altini kishte në më thënë punë dhe kishte mungesa, dhe në më thënë e di se cila ishte puna që Altini bënte, se isha më, më, më afer, afer me, me punën që Këtë a i... Këtë shirë që të bëshkën e uh, regjizoren uh, Merida? Kam, kam bërë... Ju jeni një, një, një pa tjetër ju një personi a artet, mirë aktore, dhe akord. Po jo, jo, pa tjetër ka... që jeni një, një një personi tjetër. Kam tira. vën, kam vën ke, pjesë. Ke vëndos pjesë në po, në, normalisht, pa kam tjetër. Kam bu edhe me teatrin. Jo, e kisha fjallë, e ke dëshirë këtë, dhe më po, thënë, e mërë si iniciativë, dhe më ma... thënë. E marë, unë vura, dhe më thënë, kërishtë e shëntrimi në në Terezes, unë vuna në Terezen. Po, po, normalisht. Dhe aty ishte një pjesë e bashkim Kozelit, e, bashkimi ishte në Tereza kërë ishte gongje. Mm -hmm ishte një periudhë në nën Terezës deri në 18 vjeç kur ajo niset për mua qar, misionare. Qar, qar, qar. Dhe asnjëri nuk e njihte këtë periudhë që nën në Tereza kishte. Mm. Që ajo kishte qenë një vajzë e re e cila mësonte biçikletën, që ishte me biçikletë, që një djalë dashuronte, që shkonte nga mbrapa, që, që. që ajo këndonte, që ndiste, mm. mm, me shoqe, zunin. Mm. Pra, kjo periudhë ishte që un e solla me dramën mm. pikërisht në vit që që shënjtrimi nën në Terezës. Ok, normal, kërdojmë këtë jetra. Ah. Kam vazhdu me qa... Po, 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 po. Sepse te deshat bisedoja pak edhe uh -huh. për pra ato tre kecat dhe ubiku. Uh -huh. Por janë jo, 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 mbëdurin, tjere, mbëdurin, të rëndësishme dhe këto tjere, ta kuptan? Tartufi ë, është bashkë me ato se forjnëve për tartufin. Bashkë Kurse këto dy fotografit janë të njëta, dhe ma të që është prej kanili të argjëntë. Te kanili bardi bërri jo vetëm muzikën jo vetëm këto dekorin, sepse ishte mbush mëndja që të vinde një piesë të ishte shqiptare dhe të mos ishte vën kur në skenë. Mm. shumë, më të të muha, ledzojë, njër, e më thotë muha qapë më propozonë, ledzoje njëherë Martin Camë, e ledzoj në fillim, e erdin shpi, gjatha, më duke gjatë, më duke shumë e halakatën, nuk... Më tash, ledzoje dhe njëherë dhe gjej një, një linjë, Më shohë ka të tishtë pakot. Po, Futu ti, se, e, normalisht. Se me gjithë mund, kishte shumë, se a i ka shkru shumë dhe ishte i gjatë. Mm. E mori, filloj, e lezoj, po thot, e kam gjetët. E kam alë linjën e familjes. Mm. Linjën që, që, që kishte të bënte me, me shkallët shoqërore, si me thanë, me persekutimin e kësaj familje, por edhe me, me mënyrën se si, brënda një familje, mm. ndodhë të prapë prap grindjet me styre, po për pasuri. Normal. Pra, edhe brënda kësaj, jo vetëm shteti, që kishte bërë me ta, po, asë me njëri tjetëri nuk me reshin veshtë. Pra, pruri edhe gjëndjet shpirtërore të këture njerëzve, Normal. edhe degradimin vetë njërzorë, edhe... Shumë i rëndësi që më regjizorë, e shumë i rëndësi edhe gjithë qa ishte, lëv... ka ishin, vetëm këshu, letret të printume, që binin tokë, që o eshin piano e ishte po ashtu, tavolina ishte ashtu, pse? Ky njëri ta ka shenë gjithë më hëndë në ajer. Dhe hëndë ta kësu e më ndoj, edhe du tha që bohet e tilë, të mos ketë ta gjë të ngulur, domethënë të të vendosur karrike karrike. Jo. Është është një mendim krejt krejt ndryshe. Edhe ashtu e bëri, edhe fakt ishte një shfaqje që që u pëlqy shumë. ë uh, Tre keca të Ujku. Të vit e, Rita vendosi që e, hape të hapet edhe teatri i kuptave. Sepse është një mungesë e madhe. Darba. Në qofë se ne duham të edukojmë teatrin të kë publiku, duhet me fillu që shme veçlit. Dhe jo pasaj kur vjen puna që ne mrim, kur ata bëhen 20 veqa, edhe s'ka shku kur në teatra, nuk vjen E Fillojnë të edukohet, nuk vjen më. Nuk vjen më. Dhe aje edukohet. Dhe pati vërtet sukses. Tirem Shegushe bebetin që është aktore dhe regjizore e të atit kuklave në Tiran. Ajo përmenam sui herë dhe me kuklate se nuk dinim të punonim, Unë kam punu, në fakt, kam bashkëpunu dhe, dhe me... E kishë të humë, sepse ka kene atë <laughs> Jo, ato kanë qenë, po kanë qenë të tjerë. Unë kam për punu për me marge. kolën, po kam punu vetëm për tekstin, mm -hmm. me kol kaftalin, edhe kam bërë disa piesë, mm -hmm. por vetëm kam inqizu, nuk kam punu me kuklën direkt. Qarë, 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 që të bashkë livizin edhe të bashkësht me audion, me të fullërën. Kurse, këtu të ashtë i ishte ndryshe, mm -hmm. edhe vërtek pati sukses, e dhamë të shfaqë që në mush me fmi u knaqën fmi të pysnin papa, kur papa. a ka bileta, kur po japim prap ma, ma, ma. ishte shumë e bukur po me fmi është edhe e, fotoja që është posht është e, festivali filmit tani mum që bëhet në, në shkodër unë ka marrë pjesë për shumë vite kam qënë në jurin e fmive kam qënë sekretare e juris fmive pasaj kam qënë vetëm edhe tjesë i organizatorë edhe, këtë, edhe vitin që kaloi prap kam punu me artan makun Uh, a i bën një pun të jashtë zakonshme, bjen filma që janë vërtet shumë interesant, dhe këtu kam qënë duke përnu me, me jurin e thmive, edhe po ndarim filmat, që farë ju përqen më shumë të majtë shënime, por uh, janë foto vërtet uh, që si, si, si në cilin atë atmosferën e bukur. E si të mos kërë me thmi, dhe shë fantastike. Ndërsa, si për është seriali që në këtë vit e, uh, unë pata fatin të marë pjesë, familia Kuqezi, e, a ju ka fillu me një anarë, edhe bëhen për çdo javë, domethënë, këtë javë unë kam po nuk e di si do të shkoj. Nuk e di, ata më kanë thirrë është seria e fundit që bëjmë për këtë sezon. Mm -hmm. Por ne kemi italianin edhe nuk Alaska marr një vendim se si se si t'ia them, sepse është seria e fundit, shtator fillojmë pasaj sezonin e dytë. Ka mm -hmm. pas e, kjo është marr nga një format amerikan që ka të bëjë me komedin më tepër edhe me gjëra që ndodhin të rastishme, çfarë ndodhin në jet, çfarë ndodhin një familje. Ata Përra. i mëndun një familje të gjithë janë nga Tirana në fakt ata që janë vetëm mm -hmm. unë shkoja Via, shkoja në Mjes, bëja prova kthesha prap, pastaj prap shkoja në Nesërm. Kuqezi. Kuqezi. Jo Kuqezi, po Kuqezi. Kuqezi. Po këto janë pra nga nga këto foto. Tipike ka është janë shumë seriale të tilla oh. të të këtij modeli të amerikan, ekziston oh. këtu punë. Edhe në çdo moment ata e shoqërojnë kur japin televizor me qeshën. a, ah, ah, po, për ta fu... të njëjtën Për ta ulzu të njëjtën gjë kanë bërë po. spektatorët. Edhe këtë ishte e Tringut, e platformës Tring. Mm. janë tre këshu që shkruajnë. Po, vazhdimisht ata. Ata vazhdimisht shkruajnë, mm. merren me njëri tjetrin. Si të novela, po, so i... po, exactly. po, po, të novela ka edhe ngjarje të këtu ka vetëm, realitet edhe për qeshur. Mirë, Ermal, kalojmë te tjetra. Hmm, po, një një shpaci, oh, një shpaci, një shpaci. një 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 komedi shumë gazmore, nuk u filmuan asë njëherë, nuk e dina, ishin ato vite që s'kishim as, as mundësi, televizionet me rishim e gjërat tjera, edhe kanë me disa gjëra kështu të pa, që është tamam gjëna, shumë pjesë ka një kështu. Ndërsa të tjetër që jam e Stefan Qafalikun, mu më takon gjithmonë që kur kam ditë lindin, kam edhe qëfaqe. Dhe të maj, këtë herë nuk e pata se këshim qëfaqe pak për vonë, Por, gjithmonë mund dhe aty, e, Stefani është me lullet në dorë. E kuror zënë. Po, Danimar, <laughs> to, Danimarka toka jo, një pjesë e Stefanit, mm. me regjitë Stefanit. Mm. edhe në fund, ishte edhe një moment këshu i bukur që më këshin bërë surprizë prun lulet e torte, në këndi ishte, shumë e bukur pjesë. Nërsa fotoja po është, është prap nga kanë Elja Gjëndit, është shumë e bukur, dërsa ajo është El Dorados, po pjesë e bardhit, edhe aty ka pas shumë tri, ka që një, një, një tip komedijet, kjo ishte edhe kjo gati komedijet zezë, po prap ishte pak më e bardhë se sa ajo tjetëra por kishte shumë mesazhe të cilat vinë kështu si si autoironi, si, domethënë, prandaj quhet edhe komedi e zezë. Normal po. Edhe këtë kemi bërë në oborrit se donin të bënim posterin, ku po e bëjmë, e bëm te oborri i teatrit. Teatrit. Edhe vërtet doli bukur, ishim gjithë grupi. këna punu, bardhë kishte një një ishte natyrë e tillë që i mblidhte njerëzit edhe i bënte të duheshin me njëri tjetër në dhe të punonin shumë mirë bashkë. Pa, pa, pa. Gjithë të monë, kur kena punu me te... Pashtorë dhe pashtuës. Imponohesh në pache. Nuk lejon të asë njerë që të kishte grindje edhe zënka midis midis nesh, sepse ndodhë në gjë e vogën, i që të sonë të këshu ishte, ishte krejt, krejt. Fantastik donë të vetëm fest, donë të këtënonim, qeshtnim, hajde, hajde keni, që rinjë kështu. Kras humje shma dhe ti, kjo është një nga humjet që, që preket me njëherë, në njëhet me njëherë, pikrish kjo që, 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 të thoni këtu. Kjo. Atastif. Kjo, edhe ndihet edhe në teatër, mm -hmm. se të unë po e po, Dakor, ne dakord po të për kam... përjashtoj ty, në, në këtë mes. <laughs> Unë për shumë, kur Por... jam vetëm se i kujtoj, edhe gjithmonë më thon, edhe kur e përmënd Bardin, edhe kur e kujton vetëm me ato humorin e më të çeshurë. Ato kanë met. Edhe më thoshte bile shkruaj këtë fjalmë, sikur mos të emun, nuk do ti mbash më. Edhe do të humbin. Normal, Kurse në foton tjetër është me Aleksander Gashin. ë Aleksanderi erdhi domethënë pas koncertit ishte një vit më sipër dhe më thamë u Merit du, thot me pi kafe me ty. Flasht si thot vetëm për bardhë. Normal. Edhe nejtëm ishte, nuk e di, shumë shum kantë shumë. Kurse si për është foto e me Bujarin, që është po nga 50 vjetori e stradës, i shifet edhe mm -hmm. nga orkestra dhe kjo. Atmosferë, atmosferë e bukur, se përse këtë vit u bëjë 60 vjetori, e prapë se prapë u po bëjë dokumentar, e unë prapë isha pjesë, sepse unë nga që i njifja dhe kam shfletu shumë për me bo 50 vjetorin, kam nejnë në, arkiv për mm. mujtë tonë, në mënyrë që të gjeja edhe mos harroja, këndë, mos lija këndë pa... Normal. Pa është rëndësishme. Sepse, he? për qa kujtohet tjetër. Dhe... Pasta ti ke bo dhe gazetaren... <laughs> duet, jo, edhe duet, e, edhe, edhe sinësi. Edhe si nia si e mirë duhet, siç bën. Ekto pra kjo është. Okej, okay, Ermal, eci. Pasta edhe me ato të, të shtratës i gjithë grupi aty i orkestrantëve janë janë pjesë e juaj, janë pjesë e rëndësishme e teatrit. Pjesë po, shumë. Ë, këtu. Ku diun çka kanë bashku këtu, më ja, jo, duk bukur si, si. si, kombinim. Po, të është duk bukur si kombinim në ajo fotoja e parë, un jam me dy studenta edhe un kam vu me Universitetin e Shkodrës e, dy pjesë. Mm -hmm. Kam vu Bretkosa të Aristofanit, kam vu Derinocerontin. Dhe që shumë e, e sukseshme dhe unë me këta të ri vazhdoj për sëriti të ras edhe kur linë do një nevoj, do më për një aktor, mm. qoftë ofte në dokumentar, që unë punoj me të rritë. Punoj, punoj me të dhe i qoj edhe në akademi të arteve. Edhe kam vite që punoj. Po të përmënd vite, dhe po të parën që kam që u që është të rritë si, me vazhdu përsa me ema, Kudet, nojën, e, ashtesh, me... Êshtë janë vite shumë janë pra ka, shumë, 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 edhe shumë. edhe, në këto vite që janë, në qdo vit mm. të akademisë, unë kam përsëri nga një student apo dy student që i kam qu, edhe këtë vit kam qu prap një tjetër. E, është një, një dashuri e imi apër me punu, unë punova dhe këtu në Akademin e Arteve në Shkodur, si pedagoge, me kanton, edhe jepja mjeshtëri, fjallë dhe lëvizje skenike, edhe me ata kam për një shfaqe, gjithmonë kërkoj që këta tjenë s'kenë edhe të bëjnë ditë shka që tjetë edukshme. Se të marrësh me shkrim, që do me thënë fjallë artistike, për mishtëri aktori është kotë. Në qovë se nuk e, e jepë. Demonstronë. Në fotoja tjetër është në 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 Ferizaj, në, në Gjakovë. Ati edham të shfashen, kena qenë me të shfashen e kushtrimit dhe tartufin në festival edhe mas shfaqesh edhe fitum çmime edhe u grumullum pasaj <laughs> që të gjithë aty është e bukur e grumullimi i mrapa shumë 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 sa ta edhe i bëjnë këto festat është është e bukur në art është e bukur edhe në sport ë eh? po edhe mas garave të sportit mas nesh kur grumullon festa festa mbetet kryvepër edhe fotoja që është është nga tartufi mm -hmm. është nga shfaqja është ka pas foto shum, shumë shumë bukur se do pjesa ka qenë vërtet e punuar shumë mirë mm -hmm. Kurse te fotoja e parë aty është Fatos Berisha me ne të gjithë, me grupin, me zonën e pritjes, edhe mm. kemi dalë në një zonë kështu, <laughs> jo pritje, por për të treguar që jemi ja bukur. Po bukur da aty kena kaluar mas shfaqje, si më mm. thanë, dëshëm që të të kalonim një moment. Kjo është një nga fotot që kena bënë në Ferize kur ishim në festival. E ishin dy miq nga Prishtina që erdhen, Agron Shala është muzikant edhe Fadil e Paja, që është edhe si kryetar i lidhës shkrimtarëve të, të Prishtinës, edhe e kanë ardhur pas ta me paç faqen edhe me më taku mu, mm. Më, më kisha miq, edhe pasaj ne hetëm në tavolinë, do të tregoj që njerëzit lidhen edhe i lidh sidomos arti është shumë e, të bën që ti jesh, ti jesh i, i, i lidhur fort edhe të dish për çfarë diskutosh, ja, edhe të kesh për çfarë diskutosh, të ndrosh që, mendime, që, kjo, është. kjo është e bukur e Agroni sidomos është ka qenë drejtori i teatrit Oda e sot është një muzikant është gazetar shumë i mirë është një nga njerëzit më polemist Normal. se hap polemika veçi ha, i ti që diskutoj kështu për gjëra ndërsa fotoja tjetër un më më pëlqen shumë poezia e shpesh kam bër kështu drejtuesën moderatore në në takime poetike Dhe kjo ishte për Kimo uh, Flokon. Ka është prej keq nëse. Po, është prej keq, jemi te Arka. Po. Jemi te Arka, Timo Flloko, po nëse Timo ja ka dal, un shifem që jam aty. E Timo ja kishte, domethën kishte botim një vëllim me poezi, donte që t'ia drejtoja, po nuk e donte që të ishte thjesht, domethën më edhe mënyra se si e bëra, un nxora më pa e, edhe mendimet që ai kishte mbi jetën, mbi uh, gjëra të ndryshme. Ka dukuratima ja të vetat. Edhe ka një ka të, tima, Pikrisht, ka të bukrat, Se un u nisa nga bukrat. poezia mm -hmm. për me sjell çfarë uh, ai ka qëllim në jetë dhe mm. cila është më e bukur në kjo është Jo vetëm aty po edhe edhe kur marrën tekste muzikore që i merr Piro Çaku zakonisht i vjen i ka kryve pra. I ka i ka shumë dukur. Se godet godet bukur. Normal normal normalisht. Sjell mesazhe shumë interesante. Ermal, kalojmë te teatri. Po mirë, nuk ta mori mendje apo e kam gabimun ka që edhe ti të botosh diçka. Bo, më kanë thonë, po, ndër nuk kam vendosur. Nëse këto fotot këtu, po i kalojmë, më tënë më shpesë, janë foto të roleve. Uh, më tënë, e, fotoja parë që jemi me, me dorë, këshu, në kopë, është nga Gomari Babatasi. Mm. fotoja poshtë që imi me Altinin, jemi te Qani, që do të flisnin për të shfaqen. Mm -hmm. Pra, vazhdoj me tjetër në është bashkim Kozeli, kur unë kam marru të shfaqen në, e bashkimit për mm -hmm. Terezen. Mm -hmm. Me gjithë unë isha në Tereza në moshë dhe isha regjizore, që e futa atë vetë, në Terezen e ka bë bo... Kristiana Doda. Pa, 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 pa. E, jo, kur ishte gongje. Kur ishte gongje. A e gongë. bante, pa. normalisht, pa e... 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 tjetër fotoja që është në cep prap sipër është nga rëndësia e seriozitetit. Ëh. Uh -huh. Tjetra po është prap me rritën edhe me enverin është nga shfaqja e Stefani Danimarka Tokajon, jonë. Mm. Kurse Sara, është ajo, mm. Vajza, që mm. është me Benin, janë të Eldoradoja. Po, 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 po. Edhe ka pas një rol shumë interesant, edhe Beni ka pas shumë rol në bukur, po edhe, edhe Sara, ishte e kështë e bo bardi si një balerin, mm. e cila, në më tënë, ajo ishte një sekretare. Kjar, kjar. Por në mëndje ishte si në ëndër, se gjithë shka ishte e ndërtu me si në ndërë. Fotot poshtë pasaj është jemi në Strug, në festivalin në Strugës, me Tinkën e me Margaritën. Super zonja, pa, pa, të teatrit, të detë filmit, të të kinematografisë shqiptare që s'kam, dhe më thënë, qa, qa me thënë dhe qa me folë për to se... Ja, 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 ato i kanë ja, thënë ja, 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 ja. të gjitha me, ja, me punën e vejtë... Janë lapidarë që të një. Edhe, U bashkë një mi vjeqe, për dhe më thënë janë lapidarë që të një, absolutisht. Edhe janë... Aty të kanë vendosë gjithmonë me, me, me rritën. Po, e... jo, me rritën këtu jemi në Sasari. Uh mm -huh, -hmm. ishim në një festival të monodramës, Jo më monodram, në dramë, ishte teatri në shkuar me monodramën, mm -hmm. që un kam vënë me Ritën, është seks falemnersa më provu. Qa, qa. Un jam regjizorja dhe Rita aktor dhe aty Rita interpretimin e ka bën italisht. Uh, uh, Përveç uh, monologut fundit për dënimin që e bëri shqip, uh, uh, kurse të tjerat i ka bër dhe për çudi ata që ishin në në sa, shumica atyre që ishin bënin pjesë, domethënë që pëlqenin këtë lloj teatri, edhe kanë qenë më tepër te ajo që ishte shqip. Shqip edhe pse nuk e nisi ajo ja vlen shqip sepse është super aty është super ngarkesa, super forca, ndoshta del edhe më mirë në shqip. Po, absolutisht del më fort në shqip. Sepse Sida Franka është si Sepse asusir... Franka Rame e ka mm. e ka interpretuar dhe e ka bote fantastiko me Adrian mm, Gelentanën, mm, mm, mm. ajo e ka interpretuar këtë Qar, qar, po, po, po. Këtë po, po, po. monolog ka bërë thjesht monologun për donimin. Normalisht, normalisht. Edhe Rita, prandaj ju shmang pak saj edhe bëri shqip se të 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 edhe më mirë edhe gjua jonë të ishte edhe aty. E prezente e normalisht <tun> <tun> pa tjirë. Kurse <Kurtun> të tjera që ishin me humor, i bëri <tun> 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 okay. që të gjitha një të njështë. E këto janë pra këto. Kurse foto janë që është sipër, që janë kariket më rapa. Unë kam qenë me pushime në Greqi, dhe ishte një teatr veror. Edhe unë shkova dhe e pash, dhe ishte një teatr veror, ka që interesant që edhe në shkotër pun Shumë gjana do të bëhen Shkodër me shumë pak gjë, po pa, as ato s'bën. Duhet mi i bë me pak gjë. Dhe atë pak... kam vizituar shumë shumë e... gjëra domethënë që ishin të kulturës, Dabani. teatro, Dabani. muze, orkestër simfonike, akademinë e arteve, sepse kisha dëshirë të dija se si ishin, se si ishin ndërtuar, se si. Ashtu siç e ka atë teatrin Veror, siç e ka Tirana, siç e kanë rregulluar. Po, Edhe këtu ka vende shumë herë më të mira se çita tjera. Ato ishin ndër klasike këto me Po po, normalisht, me teatër, normalisht. Teatri grek. Normal. Ka lëngë tjetra. Ëh, uh, tu jam po me studentët dhe pa filloj me ato ku jam unë me fustanin e kuq, jam me studentët me me nxënësit e shkollës Osokuka kur kanë fituar çmimin. Ëh. Ëh. Tjetra është mbasmarrimi të çfaqes dhe një shfaqe, nuk e di se cila shfaqe është atje, po ja, Tartufi se. Dhe shof, tartufi, Tartufi. Shof Besfortin. Po, po. Edhe edhe Rita që është e ulun, është mbas Tartufit. Ktu foton që jam jam Facebooku. Facebooku. <laughs> jam te super gjetje gjetje kryevepër, po, po. Ne e vendos sepse e di rolin është super gjetje kryevepër. Si e di? po është pasaj është te shtat shaljant që ka vu Bardi edhe ajo ka qenë një shfaqe që ai e rikëthesht tekstin dhe donë të të rikëthente, sepse donë të që të vinte një copë nga historia, e të donë të që të kishtë dhe qatë në reklucës për me pru. E dhe erdi. Jemi në Prizren te fotoja tjetër, jam me studentët, ma si kena bu e, rinocerontin. Edhe bëm një vizit atje, edhe ata shumë të knashun, edhe ishte si një shpërblim mas shfaqës. Pasa ju në flamurin Gjermanë. Do shlamë që... <laughs> nuk ka shumë. Specialiste dhe... <laughs> për futbolin në atë <laughs> dhe e, euh, librat. Jo më kotë. Dhe më thënë, unë mora vetëm një pjesë atë që se bibliotekën e kam të matë. Më këtë dhe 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 fotë. Libra, jo, libra kam shumë. Dhe, dhe, dhe i kam uh, shumë për zemër. Normal. E, ta shqipo lezoj një liber, edhe atë të kësha njësë më duket atë Prishtinë. Që sh kam, që sh kam, nuk Ta, e kam dhe. ka rëndësi, ka i libri është, Prishtina me me të krajës. është një në librat që më ka bërë shumë për mm. në këtë periull të fundit në ato që kam lezu. Unë në përgjësi, lezoj libra që i përkasin filozofisë, psikologjisë, jam një e mirë aty. Ti në filozofi i e mirë, mëson edhe me historinë, e sociologjinë, me me gjitha mirë. Me të gjitha. Mm. Dhe ky libër, duket si një roman i thjeshtë, mm. është një libër filozofik. Normal. Ai aty un do ta quaja bile një ese e gjatë mbi lirinë. Mm. Mënyrën e këndvështrimit e ka krejt të veçantë që është duket si roman i thjeshtë, duket si një roman ku ka lëvizje, ku ka por ngrihen çështje të jashtëzakonshme që është liria, që është kuptimi mbi lirin, si është kuptu mas lufte, si shef a i njerëzit dhe si shef të brumosur dhe si e kanë dhe si e shprejnë lirin. Më duket, dhe më thënë, prapë ka mundësi që të rilëtzoj, vetëm rritëm nga jo dëshira për me, me kuptu që po sot me Kosovë. Pa tjetër, pa tjetër. Po, që është është një ndërçështje sepse ne shohim që ka shumë diskutime, ka nëmaj. shumë debate, por ka shumë keq kuptime për sa i përket faktit të termit liri. Merita, një nga mrekullit faktet e mëdha që kam pasur s'paku se kam ekzistu libret në shpije dhe kam pas dy print që kishin ledzu shumë libra. Po të shkojim me shtyve me dhe ke gjyshet, mëse ne, po sidomos do mm mos -hmm. dy printemi. Dashe pa dashje që në fillim kam lexu në mënyrë të barabartë libra filozofikë bile kam lexu korefet filozofisë në një moshë. Mhm. Mm -hmm. nuk ishin dash të lexu, megjithatë unë kam lexu. Tinca është kam lexu. Po me dismungesës liris, si thotë Aristotelis, Edhe shpërdorimi i liris, mos e ne këtu kemi të bëjmë me një edhe ai libër që sapo thati ju, e trajtonia jashtë zakonisht mirë. Si njënën këtë raport që kanë. Kosta, pastaj, Ka është pas ai libra filozofikë që e trajtojnë akoma mirë, po sh, po shpërdorimi i lirisë, sepse po flasim ne për shpërdorimin e lirisë. Ajo është pastaj një katastrofë e vërtet që nuk rrjedh vetëm nga nga mungesa e lirisë dikur, rrjedh edhe nga mentaliteti i cili të çon deri ke mungesa e lirisë. Ne merit Kjo është mendimi një minë personal, jemi në shpërdorimin e lirisë të, liris. të Jo në mungesat e lirisë. Jo, <laughs> ne po që përderojmë, sa mundemi si shëshëgjiri. Që dhe që që kuptimi që i bëhet në demokraci nga njëherë herë, është, është exact. shpërdorim shumë më i mërë. Kur fillon e shpërdoron liri, ndo demokracia është me disa vite largë, shumë largë. Sa të mësosh që mos ta shpërderos lirin, mas a ne, ku që di, nuk e di, është më mirë që të bësh dëshlam të i berash, u marrë në sport. <laughs> Atë <laughs> bëj be, u tifoze dhe marrën punë. Normal, eksakt, eksakt. Po <laughs> libër tash gjë rëndësishme shumë. Shumë, shumë, shumë. Isha, është edhe pamje e bukur, është edhe fotografi e bukur, ë. Uh? Unë vjen keq se si nuk <laughs> ja, i rreshtova, të gjitha të veçmas. Po thash hajde. Mirë. Er Ska se janë shumë, kështu që. Qartë, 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 <huk> yeah, ah, normalisht. Edhe prapë hy po të marrësh, të marrësh edhe prapë mund dalin shumë gjëra tjera që ikin po. Njëri u gëmëllojë. Më dhumur... vjen keqë ato libra që kam me... a kjo është fotografi. më vjen e... keqë që, që nuk i venosi do të në bibliotekë. Nuk kam është masin e shpisë, po ato që kam Asho, të rëshgu nga... I kam nga... si kokës. Nuk, nuk, i, nuk, i, nuk, i, nuk e rështoj do të mirë. Disi <gjit> më duke si kur bibin që afmive. është interesante kjo, kjo është dhe i marr si për kokës edhe mar, jo se kam një grupull disa sunduk jo, disa të do me marr për shkak se do me lexu këtë apo do me bë këtë edhe ndonjëherë varet nga gjendja ime shpirtërore në mënyrën se çfarë do që të lexoj jo gjithmonë se marr një libër për shkak se filloj ta lexoj nuk jam e përqendruar e lë edhe të, jo nganjëherë si kur vao nëse do të sigurisht kanë shpirt nuk sigur nuk ta. janë letra kupton edhe dhe... edhe pse në këtë vit të fundit ka edhe shumë botime e, që janë pa vlerë e tjerë e tjerë, që i botojnë ata që kanë lekë. Ashtë kërë shpërdërimi lirisë, pas të pasajt... e filonë nja, kemi liri, për të e këshu shpërdërojnë liria, Ja, pra, aty jemi me ujku e në nadhi, i bashkuam dy që nuk rinë bashk, por aty... i bashkoj teatri atri i aty me kuklave, astriti, me, astritin, me astritin, po, dhe vërtet një, një teatër i bukur, që shpresojmë të vazhdojmë, shpresojmë që të duhet mos në të metet vetëm me kaqë. Uh, jo, djetë për shumë Sara, Boria dhe Peter Panin, që, një, që pati shumë sukses, edhe ishte një shfaqe shumë, shumë e bukur, një. pa ju i përkiste dhe më thënë fmive, të rriturve, se ishte shfaqe me aktor, një. pra mund të hynin shumë më te, përse sa tjesht kjo që bëmë ne ishte për fmit, moshave derin, djetë vjeqë. Duhet bërë edhe për ata që janë pak më të rritur, duhet me gjithë temat që apëlqenë ata, se sot uh, mund të shofin në televizion qatë kënë qefë. Por, kër e shef live, kër e shef në teatër, kër e në djenë, kërcenë, duar të roketë, bërtetë, po, del ku bëjnë, aaa, gjithë, dhe më tënë, është ësht, ësht, një kënajsi tjetër. Ashtu si është teatëri me filmin, edhe aktori si në djetë në teatër dhe në film që në film të duket gjithë shka pa jetë, edhe në teatër je, do i prekshëm, se do të marrës duartë rëkitjet e, e spektatorit, e, do t'i plasër spektatorit drejtë për drejtë. Kurse fotoja tjetër, po është po nga ajo Eldoradoja, që ne e kena pasë, në thënë, shumë, shumë e bukur shfaqa, kena shkullë me këto në disa festivale, po gjithë mund janë shfaqet e bardet, dhe e, tash kam sel ato shfaqe, se që ka vu dhe shumë komedi, po që kanë pas, dhe më tënë, së po temë revolucion, po të pak të në evolucion kanë bënë teatrë. Qiko, ne kuptojmë shpesherë, kujtojmë se fjalla revolucion ka të bëjnë me revoltën, ne? Ma jo. R Ri evolim. Revolucion është, dhe më tënë, diçka që ne esjelim, dhe esjelim ndryshe... Mund të bëjnë edhe me revolt, po, por... Mirë, ajo pasaj është... Aji të... <laughs> është koncept tjetër, zakonisht, revolucioni i bënë ato gjana që evolucioni i për një shekull, revolucioni do mi, e mërë përsi për, si për mi bëmë rëndha e shpetë. shpetë e shkakton dhe gjak derdhja. Por evolucion është se zban, absolutisht. Të ndryshosh, të, të ndryshosh, ndryshosh. mendim. Eksakt, exactly. Ndërsa fotoja jam unë, Dhe kjo është nga çfaqja që kena pas, domethënë me ritën. ë Seks falem ndër sa më provu, un gjithmonë fillim çfaqjes kam për e, një nuk doja nuk mund ta them sqarim, po doja të, të futeshin brenda saj, çfarë do të ndodhte. Hmm. Sepse ishte një monodram që ne vëmë për herë të parë dhe thjesht nga nga titulli ë kish mesin e spektatorit i fije kështu që të shkojmë, mos shkojmë çka ka brenda se mos bëhet fjalë për seksin e se trëmbe mi kështu po për me fol flasim nëse po mos ka erotik si uh, kishin pa, ka dalë, dhe, ata e shohim si <laughs> në televizionet që e lën hapka edhe dhe, dhe un bëja një një kur një kjo është një shërim, nga deri në fonds, pa, një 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 që ka dashnija me seksin, për ekwilibrin midis disë uh, qiftit, për për gjithë të bukur edhe për lumëturin se si më rihet vetëm e vetëm duke fol edhe duke mos metë i vetëm edhe duke mos met i heshtun edhe duke mos zgjidh disa probleme, cilat pasaj të qojnë probleme tjera, exact. që janë shumë të ndaja dhe këthejnë pasaj në probleme shëqërore, e që sot ne i digjojmë për dit, se shohim vrasin familje, se shohim përdunime, se shohim të gjitha lojet që janë vetëm nga paqartësia dhe mungesa e asaj dashnije dhe ati mirë kuptimi që duhet me pas një burë dhe një gru. Normal. Dhe si që thot aty e përmëndun, Aristoteli, prapë se dolën. Normal, pa. Ata janë njërë. Êshtë babaj e filozofisë. Mos i exact. beso kur një burri dhe një gruaje mm. që nuk din bëjnë dashuri. Okay. Sepse do të hedhin bë ty gjithë të keqen edhe mungesën e dëshirës. Exakt, exakt, exakt. <laughs> Me dijo, ashe, shni, një është një... Kjo është një nga to pjesët të darim ke kjo pytje që ka monë. Po. Me gjithë se do këthesh, adhe ke ajo në qofë se ke dëshirë po. këthesh. Ke ajo fotografia që nuk deshe ta, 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 e, komentosh. A, të komentosh. Te kanilisët, për kanilin bëjë fjalë. Por, po bëj pyytjen, mëse në e shi, ti këtë dhejtën që të shko që ku të dush me përgjigje. Mm -hmm. Shiko, Merida, kjo monodrama është një nga ato që reagon edhe për kohën, edhe për momentin, edhe për nau, po edhe për pak të shkuar, por edhe për të artëmën, që është mm -hmm. një problemi cili i shtrijet në kohë. Mm -hmm. Pyteja i me shë tilë, drama, komedia, teatri, edhe poezia, e jo dhe kanga, Merida, a reagojnë për, për të sotmen, a reagojnë për momentin? Apo ja kanë danë vetëm opinioneve, televizioneve, e, batutave nga njerë dhe, dhe idiota që, që, që banë në për... A duhet reagoj arti, a duhet... Shko, me format e tia, me, me mënyrët e tia, nuk ëse nuk reagonë, sepse shifet që reagonë, apo mjafton që, apo reagonë vetëm duke protestu, a reagojnë në artë, se këtu, këtu është gjithë historia. Shko, Merit, Po ta rregulloj edhe më mirë pritet. Jo, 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 kuptoj shumë. Arti i paraprin, edhe aty revolucion po, sa po tham. Edhe revolucioni francez ka prodhu dhe para se të prodhonte ka nxjerr njerëz tillë. Të gjithë revolucionet e botës i kanë prodhu. Arti i kanë bërë kritik kohës. A duhet ta bëjnë këtë punë? Arti patjetër që duhet ta bëj, sepse ai paraprin gjithçka. Normal. Dhe ë dikur politika e ka përdorur. Jo më kot e ka përdorur e ka përdorur se, se mund ta bëj politikë Mund ta bëj politikën më mirë se politika vetë. Eksakt, eksakt. Dhe exact. mund ta bëj në një mënyrë estetike, mm. mund ta bëj në një mënyrë të thellume, mund ta bëj në një mënyrë që shkon shumë mirë tek populli dhe hyn me kaq shumë mirë. Ka shtell sa sa ka përdihet shumë mirë. Në mënyrë ideologjike, por që ka xhan edhe vend shpesh herë. Dhe, dhe, dhe në qoftë ne për shembull do të shohim se nga pjesët që këtu mm. u përmendën tartufin. Mm. Tartufi erdhi në kohë. Mm. Erdhi në kohë dhe Rizori bëri një shtesë, një tekst të vetin, pse tekstet që janë, domethënë në në çdo regjisor ka të drejtën të luajë diçka apo të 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 ndryshime edhe të vinë në kohë me mendimet që ai ka, edhe si do t'i flas i realitetit dhe pse do t'i flas dhe pse ka këtë mendim. Dhe ai erdhi me të gjithë ato figura të cilët i ktheu në figurat të sotme, mm. që ishin në përmjet veshjeve, Normal, po dhe than fjallën e tyre që kjo vënd në qovë se do të vazhdoj të eci kështu me këtë korupcion, me, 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 këtë munges në dërgjegje, mm. me këtë pandershmëri, mm. kur nuk mund të bëhet shtetë. Normal, po tjetë. Dhe kjo fakt shifet se populli, popullin themi populli, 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 popullin, Pa një drejtus është një turm e madhe pas një vlerë. Në faktë, ne i themi populli akoma se gjithë bota e qytetrumi, nuk i thot populli, jo, ma i thot qoqëri. I thot qoqëri. Ata janë qytetarë. Ase klasifikume, qytetarë. Qytetarë të cilët duhet të kenë mendimin e tyre a, edhe nuk duhet i tërheqë kush për hundet që do të bëshkëta po ata. E para, është taksapagus, e dyta është vëtusë. Ketë pra dretën, ka të drejtën e vetë, a i ka të drejtët e mbaja, gjithë drejtët e zotit edhe, edhe të ligjit. Je qytetarë me drejta të barabarta me atë tjetrin që është pasanik, me atë tjetrin që mund të jetë politikan, I ka të kërjtë gjithë të janë qytetarë. Normal, pa tjetër, pa diskutim. Pse, ka më pak është tjetër gjë. Nuk është kjo që e përbën qytetarin. Qytetari ka drejtat e veta edhe drejtën e fjales. Normal. Që zduhet të amohoj kërkush, edhe që duhet të thot, edhe që zduhet të ketë frikë edhe që duhet, në më thënë, tjetë gjithmon i gatshëm, ta mbroj atë mendim që a i ka. Po, sa e bëjmë? Shumë pak. Dhe kjo e bënë pasaj shëqërin të amult, e bënë shëqërin që mundet të përdorë gjithkush, dhe e bënë një shëqëri që shkon nga frynë hera. A përsta e këthen popullë, me letë, turë. E këthen, tur. e këthen, pasaj. E ullë, e degradonë. E këthen, me një turë, edhe mund të ushë pasaj popullë, se eksiston. Se eksiston se të është bërë shoqëri. Po. Absolutisht. Është masa e drejtë. Në fakt ke jashtëzakonisht drejtë ë merita. Edhe prandaj duhet me kenë avangard, artit i takon ti të avangard. Shpesh herë bizë edhe me miqtë e mi piktor ose ose skulptor. Ju e dini, vi po. të gjithë një farë mënyrë si trisit vjetër vin. Edhe në biseda ose edhe këtu mm -hmm. në këtë pozicion, por edhe në bisedat jashtë kur pim kafe. kjo ky është e, dhe dialogi i vazhdushëm, i ka hershem, i imi dhe i tyri, një kosishtë, si duhet reagoj, sepse si duhet bëtë, nuk mund të themi me që ne nuk jemi në liri, ne në liri jemi ne nuk jemi në diktaturë. Sh Diktatura Sh nuk në lenë, asë këtë biset të bëjmë. E kemi, është <laughs> e kotë, që të amëndojmë se ne këtë biset që kemi bërë sot, në këtë loj forme, edhe në këtë loj për majtë, në e e dinim se ku i këshim vendin, se... që ofë do gudzoni njërë të vetme. Pra, Kjo është pjesë e demokracisë, është pjesë e lirisë. Pastaj se si impostohet kjo liri në raport, pastaj edhe me financat, edhe me ekonominë, edhe me politikën, edhe me këky është është i tjetër. Edhe pak në fillë, edhe pak nëjësia, edhe më në linja pak nëjësisë, kur këtor nuk i ke ka që mirë. Po arti duhet me reagu, duhet me reagu shumë mirë. Dhe unë nuk, unë, shiko, unë kam një besim të zakonqëm, me rita se po të dojë reagon, reagon në avantgarde, reagon, e që në jasë Arti, Pa tjetër. Po. Ecë për para. Arti dhe artisti. Artisti. Dhe prandaj kërkohet, më të një artisti. Në realitet e shpirti lirë, është shpirti fëderon. është shpirti lirë, që duhet të ketë mendimet e veta, që duhet të jetë i kulturum, që duhet të ketë një bagajsh të til, që të di të mbroj veten edhe të thot atë mendim që vërtet e ka, pa frikë, Nuk ka, përse. Këtë frikë, e është shumë e rëndësishme për artistës. Të mos këtë frikën e humbjes vëndit punës, Sepse është frikë, është, është ë, jeta. Pa tjetër, pa tjetër. E këtu të kemi të bëjmë përse me autokracit e, e imponime. Përse ndodhë kjo, se ne nuk ndajmë artistin, përse është artisti, është artist, është edhe qytetar. Sepse s'kemi nda la partin Æshtë... nga vendi punës, pa. se s'kemi nda pushtetin nga vendi punës, nga, si nga partia, nga... Pa. se s'kemi nda... Dal... Shqo që edhe artistin pasaj t'i lë aty në hi, edhe aji mbetet, edhe mbetet... Uh, vetëm kër e thot, në qofë se vjen një regjizor... Normal. Që ka, e vendosa tj, i e, dhe aji e thot pasaj. Do t'a vendosi, se është të t'jale regjizorit. I do ta do po, do ta thotë atë. Po le ta thotë ai sa po. s'ka gjë, nuk e kishte <laughs> me ne. E <laughs> bukur vërtja. <martia>. Kërvi. <laughs> Edi çfarë po kujton, kupton një një element të, të një momenti për shkakun me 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 Turqinë Patjetër, Turqia moderne. E kohë, po Ti kush i thotë një kjo pjesa për shkakun është autokratike, një fuqi e stërmadhe e presidentit patjetër të mm -hmm. famshëm edhe të, të jashtëzakonshëm Erdogan. Po kë kanë pjesën e tyre të kësaj bisedës lirë edhe të mendimit lirë, po kanë pjesën ato kanë taksimin. Aty thuhet gjithçka. Ato thon gjithçka shatë çka dëshirojnë, nëse si mund thuhet në qendër të po, thonë po, po. Amerikës. E thon se nuk aty nuk kanë frikë se humbin vendin e punës, se ju ndonjë kjo se i kanë <laughs> Ka është krive me gjithë trajtimin shumë herë më të mirë se sa ke ne për shumë element të tjere dhe duhet me e pra nukë të që nga pagat e tjera tjera, Nesë, e, zdumi, zdumi ne që zduhmi përmendër, zduhmi, sepse dhe ato janë pjesë e, e, e lirisë. Janë pjese... jan probleme, se pikrisht me tartufin në Turqi, që këna marrë duhet rokitje në, në, në të savë, ku flitej pikrisht për këtë mbrojtje që të tajrija. Exakt, exakt. Ata i kishin e lezonin, se ishte me, me, pa, me titra. Ishte ishte në, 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 në. jo, e kishte me titra. A, ishte sipër, turqisht, pa pa, edhe ma mjerë. Ishte eh, anglisht edhe turqisht. Edhe pa, turqisht, pa, pa. Edhe kishte një reakcion të jashtë zakonshë. Normal, në pati. Një gjithë të tilë, nuk e kishim në shkoder. Kjo <laughs> <laughs> është, Qa, mas... është frikë. Pra, aty, <mumbles>. aty ishte, ishte <clears throat> shoqiria, egzistonte, ishte. Këtu është, akoma e pa formu me mjerë. Ajo është shoqiria. Merit, këshu shë vërtetë. Kemi qenë popullë, në akurë të dhe në sistemet e kombit. Kombi lartësohet duke kalu, në Nere në maksimumin e, e ti në shëqëri. Për fotografin e funit, ose atë fotografin që është aty, që kjo është edhe pytja e funit. Oh. Ajo është, merita, në fakt, është pëthuj po në këtë oh. në këtë mosh, kërje të një, oh. është merita edhe teatrit, është me edhe e shkodës, merita edhe venit ku ka, ku ka lindur, edhe e shkodës e marrume në tiranës, edhe, edhe merita e, e bashkëshortit saj, edhe merita e fmive, edhe merita që njofim ne në përgjithsi. Ku e projekton të shi merita të merita aty, që, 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 po, që po shikon. Dhejtë kujtë e ka projekcionin. Në faktë, Njëri ju, kër gjindet për balë vetës, gjithmonë është i mundur nga vetja, sepse asinherë nuk depërton do të ashtel, edhe pse do që të depërtoj, edhe pse një vetën mirë, nuk arrin të di disa gjëra, se deri ku mund të më rrinë. Unë, si me rritë, ato që janë dëshirat, ato që janë se të shi ëndra nuk mund të lasi më për ëndra, pa edhe mund të jetë. E ëndra. për nejë thash projekcion, që përse njëtë po e ka një projekcion, normalisht. Janë mesin në më thënë arti që mejtët gjithmonë. Normal, pa tjetë. i pari, dëshiren për me, me vu në i pjesë në skenë, sepse e shohë vetën që mm -hmm. mundëm për me është pjekuria ja e duhun për, për me i bërë, pavarësisht nga ato eksperienca që kam pas, libri që është për mu Pa e, i pavdekshëm që unë nuk mund të jetoj mm -hmm. pa ledzu. E, familia, që të japë atyre gjithë dëshurin, grotësin, gjithë qka mundem unë për me ju dhanë si nënë, oh, në këtë ras duke i bërë të dy, prindrit. Mundojmë të jeme fort. Ja, je e fort. Je e fort. Jam. Pra, duhet, duhet, jo, jo vetëm që duhet, po, je, edhe e, je e fort. Duhet, po atje edhe që tjesht. Jam, edhe jam përbal shpesh, dhe më thëmë, dhe me vështirësi, i kam kalu. Edhe shpesoj që për sërit vazhdoj të jem, të jem e fort, të për ta, sa të jem e fort, edhe për veten, dhe naturisht jeta nuk është e letë. Normal. është shumë e vështirë, por unë do të vazhdoj të punoj. Dhe sa të kemë frymë edhe në qofë se dikush më thotë merit, mos puno, atër meritën vetëm qofë se e ketë dekun, se ndryshe Kjer. nuk nuk mundet pa punë, edhe nuk mundet pa shkaravis nga njëherë, shkryj, hell dhe mendime, i mbajnë letër, i kam dhe bloqje dhe shumë. Pa ma duhet me ardita sh... dhe aty në janë, edhe ta për të jo ardita. Se shkryj edhe i maj me dorë, me shkrym doret. Mm -hmm, Do shkrym kam më qefë kur shkryet. Ështu, u bëjnë dhe një dit një emision e, mas, mas i bardis, si më. Ishte qyteti im jeti. Mm. Dhe më thanë, gjej di qka dhe më thanë, qarë mund bësh, qarë mund të sielësh, mm. si kujtim. Unë shkryta një letër. Dhe aty e thash që për shkryj me dorë se ndryshë nuk ta qyj letër. Që është letër, nuk kam harru me shkryj me dorë. Që është sikur për gjurë me... Se, sepse nuk do ta qyja më as letër, as diçka që i drejtohej ati. Unë kam shumë letra, që ne i kena qyj njëri tjetrit, të dhe mund tjenë mbi një qinte sa letra. Në me gjëronë qëfarë nostalgjie, qëfarë kanë. Fantastike, fantastike. Edhe kër isha në përshkopi, në më për gjdo javë nga dy letra më vinin, i nisja, prap shkrunin, prap, unë bile kisha manin që shkruja dhe shkruja dhe gjatë, dhe ka dhe me të të faqe letra, por letra që sot për shumë kërë i letëzoj, cilët, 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 cilët e gjitha jo. Ndo shta një dit do të ulem edhe do të shkruj. Normal, normal, ishte bukur. Që ta siel gjithë atë jetë tonën, në përmjetë kujtimeve. Normal, edhe është e meritushme, është kretësisht, dhe qënësisht që duhet. Merita, unë të rojë, të roj sukses, unë të rojë prapë role të shumë, të rojë që të vendosë është në skenë, edhe të rojë që që të e marës edhe inisiativen edhe për botime, po një kosisht dhe dhe në skenë edhe pjesë të forta të, të, të perceptimit që i bërë një, një artistë dhe edhe realitetit. Merita, unë urojë jo vetëm ty, po dhe tjere që ti paraprini në ndryshimit mentalitetit qëqëror. Oh, po, është të mëzdo Sepse kjo nuk bëhat nga politika. Politika nuk do që ta ndryshojë asë erë, sepse është rëhat me të vetën. Në këta gjatë, gjithë botën e kultururme nuk e ka bërë politika, ne edhim shumë mirë. Këta e ka bërë qëqëria, është ngritur një nivel tjetër, edhe pas ta ka thënë, Kaq. Kaq është roli ju i do të vinë një brez të jetër i cili funksionon ndryshe. dryshe. Të roli gjitha të mirët mi kejime, du që të shofë sa tepër edhe, edhe, edhe pjesë të bukra, po edhe një kosishtë edhe, edhe, edhe rol të bukur. Ska që asë këtu e ne i nëzirin artistët në pension, të nëzirin pension të. Vetëm politika vazhdon pa pension këtu, që tu nxjena. Kulmin e aktorit, kulmin e moshës sa dil pensioni. Po jam i fortë, nuk kam nevojë me dal pension. E, dil, jo, dil, dil. Si <laughs> këtu e ke. Edhe unë falenderoj. Un, un, falenderoj. Un Përshëndes, uroj që të kesh suksese e gjithmonë. Faleminderit. Nëse kështu i do do ecim bashkë, në pjesa e televizionit edhe edhe artit ecim bashkë tash. Uh. Sigur që ecim bashkë. Faleminderit me ricë. Mishtë mi antena televizion, mishtë mi emisionet të lëshbek Kyshë të takimi me Merita Smajn Ju hapë takim të prehapen tjetër, mi iftuar tjetër Në really e mirë